Zonja e zotrinj ju përshëndes nga Ditari, speciali mbrëmjes këtu na dy CNN ndër zhvillimet kryesore gjatë kësaj hapësire do të ndiqni. Në 29 rastet e reja të konfirmuara me COVID-19, 20 prej të prekurve janë në kryeqytet, ndërsa burgu 313 kthehet tashmë në një vatër të re të infeksionit pasi sot rezultuan pozitiv 13 persona atje. Kuvendi miratoi me 91 vota pro propozimin e qeverisë për të shtyrë deri në 23 qershor gjendjen e jashtëzakonshme, edhe pse në diskutime kundërshtuan këtë propozim deputetët e opozitës, në fund ata bashkuan votat me mazhorancë. Izolimi i gjatë nuk është i lehtë, sidomos për fëmijët, si sillen ata, çfarë kërkesash kanë dhe vështirësitë e prindërve, ne kemi vëzhguar rutinën e tyre në një ditë karantinim. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë këtij edicioni do të ndiqni. Mbi 2.6 milion njerëz janë të prekur nga COVID-19 në të gjithë botën. Spanja nis lehtësimin gradual të kufizimeve në gjysmën e dytë të majit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndërkohë mbeten vendi më i prekur, ndërsa Donald Trump ka anashkaluar shkencëtarët në luftën ndaj virusit. Tjetër është zhvillim nga kriza politike në Kosovë. Lidhja Demokratike e Kosovës ka zgjedhur Avdullah Hotin si kandidat për kryeministër, ndërsa në koalicioni qeverisës do të bëjnë pjesë partisi Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, Nisma Social-Demokrate, Aleanca Kosova e Re dhe Minoritetet. Në raste rezultuan pozitive, duke e çuar 663 numrin e të prekurve me koronavirus në vendin tonë. 20 prej tyre janë në Tiranë, nga të cilët 13 i përkasin një vatre në një institucion të vuajtjes së dënimit. Gjatë 24 orëve kishte një rënje të numrit të infektuarve në Krujë me 7 raste, 2 në Shkodër, ku një prej rasteve pozitive është një personel mjekësor. Ndërkohë, në qendrën spitalore universitare të Tiranës ka nisur testimi për imunitetin e mjekëve. COVID-19 avion për hapjen duke shtuar të prekurit dhe vatrat e infeksionit. Shko në 663 numri personave të infektuar në të gjithë vendin. 2 ditë pas 0 rasteve, Tirana rezulton me numrin më të lartë të infektuarve të rinj, ku tashmë koronavirusi ka hyrë edhe në burgje. Burgu 313 është vatra më e re dhe më e nxehtë e koronavirusit në Tiranë. Edhe 13 raste të reja janë konfirmuar 24 orët e fundit në këtë institucion. Pas zbulimit të rastit të parë, epidemiologët po vjojnë gjurmimin dhe hetimin e të tjerë personave të dyshuar me COVID-19. Në rastet e reja, 20 persona janë nga Tirana, 13 për tyre i përkasin një vatre të një institucioni të vuajtjes së dënimit, ku po kryhet aktualisht hetimi epidemiologjik. 7 raste janë pozitive nga Kruja dhe 2 raste nga qyteti i Shkodrës. Tirana, Shkodra dhe Kruja janë vatrat më të nxehta të COVID-19-s. Pas lokalizimit të burimeve më të reja të infeksionit në bizneset e fasonerisë dhe në burgun 313, epidemiologët kanë shtrirë hetimin tek të gjithë personat e kontaktit, ndërkohë 5 qytete, Berati, Lezhë, Mirdita, Rogozhina dhe Tropoja, kanë dalë nga harta e zonave aktive dhe aktualisht janë me 0 raste të reja. Në 24 orët e fundit kemi 29 pacientë të shëruar dhe numri i tyre ka shkuar në 385. Në 2 spitalet Covid është ulur në 34 numri pacientëve të shtruar, ndërsa 8 janë në terapi intensive. Ndërkohë, një tjetër laborator krahas atij të ISHP-s ka nisur testimin për verifikimin e imunitetit ndaj koronavirusit. Në laboratorin e mikrobiologjisë në QSUT ka nisur testimi serologjik. Personeli mjekësor është i pari që po i nënshtrohet testimit për të verifikuar nëse e kanë kaluar koronavirusin apo sa imun janë ndaj tij. Testimi serologjik bëhet për caktimi i antitrupave në serum. Mostra klinike që merret është gjaku dhe nga gjaku nxirret serumi ku përcaktohen antitrupat. Në bazë të rezultateve që do marrim në testimin serologjik, do vlerësojmë se sa individë kanë kaluar këtë infeksion, sa mund të jetë imuniteti ndaj patologjisë, mund të vlerësojmë ata njerëz të cilët mund të jenë në fazën akute apo që janë shëruar nga sëmundja. Kur mund të kemi një rezultat të përgjithshëm sa i përket këtij lloji testimi, të paktën në stafet mjekësore?
Tash ne jemi në procesin e punës, në vazhdimsi besoj se një kohë të shkurtër do marrim një rezultat. Rreth 6.000 teste janë siguruar për kryerjen e analizës serologjike, fillimisht tek personeli mjekësor dhe më pas tek efektivët e policisë. Të paraburgosurit e infektuar me COVID-19 në paraburgimin 313 janë karantinuar në sektorin BIS 41, sektorin ndërtuar ky për bosët e krimit. Spitali Burgjeve pranë QSUT-s është boshatisur nga pacientët dhe po punohet për kthimin e tij në një spital COVID. Situata ka shqetësuar së tepërmi të burgosurit dhe gjithashtu edhe familjarët e tyre, ndërsa Ministria e Drejtësisë dhe Drejtoria e Burgjeve nuk ndan asnjë informacion për publikun, duke heshtur edhe para kërkesës së A2CNN për një reagim zyrtar për rastin. Deri tani ja kemi marrë ka një protokoll masash të aspektit sanitar si kur asnjëherë më parë. Çdo kush që mund të futet në burg, pra personel, staf, avokat apo prokuror nëse ndodh, kontrollohet dhe vlerësohet nga pikpamja shëndetësore, nga stafi shëndetësor, natyrisht dezinfektohet, pajitet me maska, me doreza. Protokolli i masave si kur më parë, që deklaroi drejtori i përgjithshëm i burgjeve për A2CNN më 1 prill, nuk e mbajti koronavirusin jashtë mureve të burgut Jordan Misja, i njohur gjërësisht si burgut 313 në kryeqytet. Plot 13 persona të izoluar në të u konfirmuan si të infektuar gjatë 24 orëve të fundit, ndërkohë që një gardian dhe një italian i paraburgosur u identifikuan si bartës disa ditë më parë. Burimet të besueshme të A2 konfirmuan se të infektuarit janë veçuar nga të paraburgosurit e tjerë dhe janë karantinuar në sektorin BIS 41. Ky sektor, i ndërtuar për të mbajtur të izoluar nga bota e jashtme, bosët e krimit, tashmë është bërë streh e të prekurve nga virusi. Ndërkohë, ekspertët e ISHP janë duke bërë tamponime të këto paraburgosurit e tjerë në të njëjtin burg për zbulimin e të infektuarve të mundshëm. Po sipas burimeve jo zyrtare, ditët e fundit, Drejtoria e Burgjeve ka urdhëruar boshatisjen e Spitalit të Burgjeve për ta shndërruar atë në spital Covid. Për rrjedhoj, asnjë burgosur me probleme shëndeti nuk është transportuar në këtë spital nga burgjet e tjera të vendit gjatë ditëve të fundit. Në të ende nuk është shoqëruar asnjë infektuar, por gjatë paradites së të enjtes është punuar për instalimin e bombulave të oksigjenit. Burimet saktësuan se edhe në burgun e grave numër 325 në kryeqytet po përgatiten ambiente për zhvendosjen e pacientëve femra që ndodhen aktualisht në spitalin e burgjeve. Krijimi një vatre infeksioni në burg ka krijuar shqetësim tek vetë burgosurit, por edhe tek familjarët e tyre. Kjo revolt u regjistrua mbrëmjen e së martës tek burgu 313. Por teksa situata është serioze dhe shqetësuese, Ministria e Drejtësisë dhe Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve kanë zgjedhur të mos ndajnë asnjë informacion për publikun. Kërkesat e A2CNN për një reagim zyrtar mbi mënyrën si po menaxhohet situata nuk morën përgjigje. Në këtë mënyrë, pasi dështuan të mbajnë larg virusin, autoritetet po përpiqen të kenë sukses në bllokimin e daljes së informacionit jashtë burgut. Në Shqipëri jemi, siç thamë, aktualisht në shifrën e 663 të infektuarve, 385 të shëruarve dhe 34 të shtruar në 2 spitalet Covid. Për të kuptuar më mirë ditët dhe javët e ardhshme referuar këtyre shifrave, ne kemi lidhje të drejtë për drejtë mjekun e njohur infeksionist Pluhn Pipero. Zoti Pipero, mirëmbrëma, kënaqësi t'ju kem sërish në komunikim. Mirëmbrëma, faleminderit. Zoti Pipero, kemi një vatër të re të COVID-19-s atë në burgun 313. Çfarë mund të themi për këtë situatë? Sa i madh është rreziku ndërkohë në këto institucione pra të ngjashme? Natyrisht edhe unë informacionin e kam përmes mediave dhe nga buletini i Ministrisë së Shëndetësisë që e dëgjojmë çdo ditë paradite. Në këto situatë duke mos pasur informacione të tjera të mundshme dhe duke qenë natyrisht mjek kliniçist jo epidemiolog, e kam të vështirë të jap një konsiderate e cila mund të ketë vlerë. Ajo që dua të them është që mundësia për të pasur vatra të vogla apo dhe jo të vogla në institucione ku ka grumbullime njerëzish, pra ku ka njerëz që për shkak të institucionit apo të kushteve të punës janë bashkë dhe ku nuk respektohen, do të thosha, masat e distancimit fizik dhe ato të distancimit social, por kryesisht të distancimit fizik në këto lloj institucionesh, është e mundur që virusi të depërtojë
dhe mjafton një rast që ai pastaj të shpërndahet dhe raste tjera. Me këtë dua të them që në këto institucione apo në këto mjedise, do thosha, apo qendre pune, duhet ketë kujdes 2-3 herë më të shtuar në të gjitha aspektet. Ndërkohë edhe fasoneri në Kruj paraqiten si vatra të rrezikshme, a vlen njësoj rekomandimet e institucioneve dhe autoriteteve, zoti Pipero, edhe për këtë kategori, apo duhet të ketë një specifik tjetër? Nuk besoj se kanë shumë ngjashmëri. Një institucion si ai që më thatë para, një institucion ku qytetarë vuajnë dënimin, ka kushte të tjera, dhe një fasoneri natyrisht që ka kushte të tjera. Pra këtu qytetarët janë të lirë, mund të lëvizin, të shkojnë në shtëpi, jo mund të shkojnë në shtëpi, kthehen në punë. Këtu gjithë kam këmbgulur që në fasoneri duhet dojmos përpara se të jepet leja që të vazhdojnë aktivitetin, duhet dojmos që të kontrollohen nga personel shtetësor, epidemiolog apo higjieno sanitar për të shikuar sa i plotësojnë kushtet, e mandej duhet dojmos të respektojnë kushtet. Unë kam nënvizuar gjithnjë që përgjithsisht fasonerit i respektojnë kushtet brenda vendit të punës, ku distanca nga tavolinë është relativisht optimale, e tjera punojësit mbajnë maska, mbajnë doreza, por kam përshtypjen që i shkelin këto norma kur në vaktin e drekës, kur ushqejnë, kur hanë ushqim, sepse atje janë në mjedise më të mbyllura, janë pa maska, pa doreza, e si duket këtu mund të ndodhi kontaminimi apo infektimi i personeve, e gjithashtu nga në mjetet e transportit, për të cilat kam dëgjuar apo kam informacion që janë ndonjëherë të mbi ngarkuara. Pra, në qoftë se brenda mjedisit të punës krijojnë kushte optimale, ka momente të caktuara ku këto kushte thyen dhe mjafton kaq që të shërbejë për të pasur numër të shtuar rastesh. Por ka dhe një gjë, do thosha në fasoneri, që përgjithsisht është e mundur që me një, do thosha, veprim aktiv dhe intensiv apo me ndryrje të shpejtë të autoriteteve shëndetësore, veçanërisht atyre të epidemiologjisë, vatra izolohet më shpejt dhe kemi mundësi ose ka mundësi që të mbahet të kontrolluar apo e monitoruar. Doktor Pipero, ndërkohë për t'ju rikthyer pas pasqyrës përgjithshme që përditësohet nëpërmjet shifrave çdo ditë, ka ndërkohë një ulje të numrit të shtruarve në spitalet Covid. Kjo referohet raportimit ditor nga Task Force. Është një shenjë pozitive kjo? Ky është një indikator shumë i rëndësishëm, i cili dëshmon për gravitetin e curisë epidemisë në vendin tonë. Pra, në qoftë se e postojmë pamjen e sotshme në fillim të muajit prill apo në fund të muajit mars, do të shikoni që kishim 25, 26, 27 raste apo 29 raste pozitive dhe kishim 10, 12 apo 13 të shtruar në spital, apo 8 të shtruar në spital. Ndërkohë sot kemi le të themi 29 raste pozitive dhe kemi vetëm 2 apo 3 shtrime në spital. Kjo dëshmon gravitetin, do të thosha, e curisë epidemisë në vendin tonë. Duhet kemi në konsiderat dhe një gjë tjetër, mendoj unë që përqindja apo pozitiviteti i mostrave të marra për të analizuar ka rënë. Pra, në këtë kënd vështrimi, unë them që pavarësisht zigzakeve të ecurisë së kësaj epidemie në vendin tonë, unë e konsideroj një ecje të qëndrueshme, të butë në opinionin tim, të mirë menaxhuar, qoftë në aspektin social, qoftë në atë shëndetësor, e do thosha që numri i pakët i shtrimeve ditore është një indikator jashtëzakonisht i mirë i saj. Natyrisht duhet shumë punë, shumë më tepër punë se më përpara, për ta mbajtur të monitoruar dhe për të mundësuar që të mos kemi shpërthime vatra, sado të vogla qofshin ato, si të thuash, për ta kërkuar, jo si deri tani që identifikonim rastin, e diagnostikonim, e izolonim, shikonim dhe kontaktet e me radhë, por duhet të bëjmë një hetim, e kam thënë dhe herë tjera, inteligjent, për të parandaluar, pra për të gjetur atje ku nuk duket, atje ku nuk ka klinik, ku nuk ka shenja klinike. Doktor Pipero, sa të forta janë treguesit për një valë të dytë
të mundshme të infektuarve nga koronavirusi, dhe nëse ka të tillë, a do të jetë ajo më e rrezikshme se kjo e para? Në opinionin tim, natyrisht neve duhet të referohemi deklaratave të zyrtarëve të lartë të OBSH-s, po dhe të kolegëve tanë mjekësh, shkencëtar apo virologë dhe infektologë dhe në vendet e tjera, të cilat thonë se një valë e dytë e kthimit të COVID-19 apo e këtij virusi parashikohet të jetë në fund të vjeshtës apo në fillim të dimrit të këtij viti. Jo do e mos do të jetë, por mund të jetë. Ky virus ka dëshmuar deri tashti që përtej shumë parashikimeve ka pasur përveç shumë të panjohurve edhe shumë ngjarje të cilat për cilat jemi detyruar të mbajmë shënime dhe do t'i analizojmë më vonë. Pra mundësia për një valë të dytë të epidemisë ekziston. Si do jetë ajo? Në opinionin tim do jetë më e butë, sepse ka shumë faktorë që e bëjnë do të thosha të qëndrueshme këtë që po them unë. Së pari, një pjesë e madhe e popullatës bie në kontakt me virusin dhe fillon të fitojë imunitet, pra fiton imunitet. Së dyti, virusi në opinionin tim, por ky nuk është vetëm opinionim, është e dëshmuar tashmë në shumë vite, virusi duke kaluar nga një person tek tjetri, gradualisht e humbet virulencën, e humbet, të thosha, rrezikshmërinë, apo e humbet agresivitetin, me kushtin që të mos ndryshojë kodin, apo të mos ndryshojë të mos bëjë mutacion, të mos ketë ndryshime të rëndësishme gjenetike. Pra, nëse virusi nuk bën mutacion, ai gradualisht e ul agresivitetin. Pra, ky është një faktor tjetër i rëndësishëm. Së dyti, duhet kemi në konsiderat që neve tashmë kemi krijuar apo po krijojmë eksperiencën tonë, kemi dhe evidencën tonë në mbar botën. Çka do të thotë? Kemi kapacitete më solide mjekësore, spitalore mbi gjitha, kemi eksperiencë mjekësore, popujt apo njerëzit tashmë janë mësuar me të dhe nuk është nevojë t'ju thuash 2 herë që ndorin në shtëpi, po mjafton t'ju themi që u rikthye virusi dhe ata e dinë vetë çfarë të bëjnë. Pra kemi shumë herë më tepër mundësi edhe biologjike nga ana virusit, po edhe nga ana e kapaciteteve humane dhe atyre e masave të tjera për të qenë apo për të përballur edhe nëse do përballej me një valë të dytë më të dobët, do thosha, më të pakët në numra, por edhe më të lehtë në gravitet se sa vala e parë. Zoti Pipero, periudha potenciale, gjithmonë me hipoteza po flasim, nëse do të ketë një rikthim pra në periudhën e fundit vjeshtës të koronavirusit, ekziston mundësia një mbivendosje me gripin sezonal, nuk e di sa jam shkencërisht korrekt, po prandaj ju pyeta të marr një shpjegim. Pyetja juaj është jo vetëm e saktë, por edhe shumë interesante, do thosha. Ekziston mundësia që të dy viruset të mbivendosen me njëri tjetrin. Natyrisht neve po flasim sikur të mos kemi fare medikamente të cilët janë në rrugë sipër dhe unë shpresoj që përpara vjeshtës neve do të kemi medikamente efektive për COVID-19, por besoj që fundi i vitit apo fillimi i vitit do na zënë me vaksinë. Por më lejoni që në këtë aspekt dhe në respekt të pyetjes tuaj të them që tashmë të gjithë qytetarët e dinë, sikundër dinë neve, që së paku për virusin e gripit sinor, neve kemi një vaksinë, apo do të kemi një vaksinë. Pra i kemi të gjitha mundësitë që të vaksinohemi për gripin sinor në mënyrë që të mos kemi dy viruse njëkohësisht në fund vjeshtë apo në fillim të këtij dimrit. Pra ju them që bota tashmë është më e përgatitur nga të gjitha aspektet për të përballuar një valë të mundshme të dytë. Shpresojmë të mos ketë, por është e vështirë të mos ketë. Është shumë e vështirë të mos ketë. Pra, probabilisht do të kemi një valë të dytë, por do të jetë me më pak pasoja, me butë, do thosha, më e përballueshme. Ka një tregues këto ditë, sepse kemi patur një lehtësim të masave izoluese, i cili është vërshimi praktikisht i një pjesë jo të vogël të njerëzve në rrugë. Thënë këtë, sa të vështirë apo të lehtë bën atë bashkëjetesën që po na këshillohet që duhet bëjmë me koronavirusin, doktor? Unë mendoj që neve tashmë jemi në fazën e dytë të kësaj epidemie edhe në vendin tonë dhe lehtësimi i masave të distancimit social apo i masave shtrënguese, do thosha, është i domosdoshëm.
por natyrisht duke vazhduar të jemi shumë të kujdesshëm dhe e kemi në dorë ne qytetarët në mënyrë që ato të vazhdojnë të lehtësohen, pra të bëhen gjithnjë e më të lehtësuara, apo të rikthehemi prapë te këto. Dhe kur themi kemi në dorë për të mundësuar, për të pasur kujdes, për të respektuar masat e distancimit fizik, për të mbajtur një maskë kur hym në mjedise publike, punojësit e shërbimeve publike të mbajnë maska dhe doreza e kështu me radhë. Pra e kemi në dorë vetë, të lajmë duar sa më shpesh me ujë dhe me sapun, të dezinfektojmë me xhel, të mos hym 5 veta njëkohësisht apo 10 veta njëkohësisht në një institucion publik, të mbajmë radhë, të mbajmë distancë. Pra e kemi tërësisht në dorë vetë. Nëse qeveria apo neve themi që të moshuarit dhe të smurt kronik duhet dalin më pak apo duhet dalin më rrallë, duhet të respektojnë këtë, kur dalin të mos bëhen grumi. E kemi tërësisht në dorën tonë që masat jenë gjithnjë e më të lehta, madje jo vetëm më të lehta, pra jo të shijojmë jetën, të shijojmë edhe verën, të shijojmë edhe, do thosha, pushimet, por të gjallërojmë edhe ekonominë. Pra, në qoftë se respektojmë masat, çdo gjë është e mundshme dhe do thosha tërësisht pa pasoja. Vazhdoj të jem, do thosha, mbështetës i fortë i lehtësimit gradual të masave të qeverisë për të gjithë qytetarët, veçanërisht për bizneset, për moshat e reja më shumë. Ju kam thënë dhe herë tjera, ka një efekt, do thosha, psikologjik shumë të madh, pozitiv. Së dyti është jashtëzakonisht e mirë dhe pozitive për ekonominë. Së treti e kam thënë dhe vazhdoj të kam ngul, ekspozimi gradual nuk na rrezikon, përkundërzi na mundson që edhe po ram në kontakt me virusin të mos smurojmë, po të fitojmë imunitet. Në fakt, ky lehtësimi i fundit i masave izoluese, doktor Pipero, ana çoj pak më afër me atë metodën apo qasjen suedeze ndaj situatës, pra të jemi më të lirë, më të hapur, por njëkohësisht edhe më të prekshëm ndaj virusit? Nuk e kam pëlqyer asnjëherë metodën suedeze, për të thënë të vërtetën. Ndoshta suedezët kanë kulturë tjetër, sjellje tjetër sociale, nuk ka nevojë t'ja thuash 2 herë, por faktet ato që lexoj sidomos për vdekshmërinë dhe sëmundshmërinë në Suedi nuk janë, në opinionin tim pak nuk janë shumë optimiste. Unë besoj që neve kemi vepruar ndoshta më mirë se kushdo tjetër. E qartë. Unë ju falenderoj për këto përgjigje dhe bisedën që zhvilluam bashkë, zoti Pipero. Faleminderit juve. Jemi sërish në transmetim të drejt për drejt, do të flasim për të tjera zhvillime. Avokati i shtetasit italian të arrestuar në Shqipëri, i cili rezulton edhe i infektuar me COVID-19, në një reagim për aty CNN, thot se klienti i tij është infektuar në burg dhe kërkon që ai të zhvendoset nga ambientet e paraburgimit në Tiranë për të kryer karantinën në një vend më të sigurt. Avokati shprehet se Giovanni Di Cosimo është arrestuar në lidhje me disa sekuestrime fabrikash në Shqipëri, me të cilat nuk ka asnjë lidhje. Si era trasferito e era domiciliato qui a Bari ed era agli arresti domiciliari, ma ha dovuto andare. Giovanni Di Cosimo ndodhe në arrest shtëpie këtu në Bari, por u largua më pas bashkë me familjen drejt një vendi më të sigurt siç është Shqipëria, ku gjithsesi qëndronte në ambiente shtëpie. Ed è stato arrestato in Albania. Italia dërgoi një kërkesë për ekstradim, por Di Cosimo u arrestua në Shqipëri për një krim të ndodhur atje. È stato fatto un primo tampone ed è stato risposto dal carcere che tale tampone era negativo. Në ambientet e paraburgimit ju bë tamponi i parë për koronavirus, pasi kishte simptoma dhe doli negativ, por nga testi i dytë rezultoi infektuar me COVID-19. Kërkesa jonë është që ta zhvendosim nga paraburgimi dhe të dërgohet në ambiente shtëpie më të sigurta, pasi në qeli ka rrezik që ky virus të prapet më tej. Jam informuar që aktualisht klienti im është në karantinë, por atje nuk janë kushtet e nevojshme, pasi mungojnë kurat e përshtatshme. La quarantena in un ambiente più consono e sicuro. Ad alcuni sequestri che sono avvenuti in ambito in Albania di alcune fabbriche. Emri i tij lidhet me disa sekuestrime fabrikash në Shqipëri, me të cilat ai nuk ka asnjë lidhje. Condannato qui per traffico di droga e altro. Atë e kanë akuzuar për trafik droge, por deri më tani nuk është vërtetuar asgjë. Non vi è una sentenza definitiva. Sot u konfirmuan 13 raste të reja të prekura me COVID-19 në burgun 313. Fillimisht u raportua për një gardian dhe më pas një shtetas italian. Por sot, kjo vatër është përhapur duke e quar në 15 numrin e të konfirmuarve me koronavirus në këtë burg. Për të folur për këtë situatë, ne kemi në komunikim të drejt për drejt avokaten e popullit, zonjën Erina Ballanca. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zonja Ballanca, a jeni njohur me rastin në fjalë?
Po, në fakt kemi djenin e kemi marrë nga mediat, por edhe nëpërmjet konfirmimit që kemi pasur në kontaktet tona me drejtorinë e përgjithshme të burgjeve, për hir të së vërtetës që nga fillimi i kësaj situate të veçantë, ne kemi qenë në kontakt të vazhdueshëm, pothuajse të përditshëm me drejtorinë e burgjeve për të verifikuar dhe për të pasur një sy në lidhje me masat që kjo drejtori ka marrë për trajtimin e çështjes së parandalimit të përhapjes së virusit në zonat e burgjeve në Shqipëri. Në fakt, situata në burgje konsiderohet një situatë edhe më e vështirë. Ato përfshihen në grupet vulnerabël, pasi janë të mbyllur në një mbyllje tjetër të madhe që është situata e përgjithshme e Covidit. Për hir të së vërtetës, masat e marra deri më tash kanë funksionuar dhe situata ka qenë shumë nën kontroll, pasi ka vende të tjera të botës që kanë një situatë edhe më të keqe se sa e jona, por duket që nuk kanë qenë të mjaftueshme për të ndaluar tërësisht përhapjen e tij në këtë burg, megjithse janë marrë disa masa. Ajo që unë konsideroj është se fatkeqësisht ne kemi qenë të papërgatitur sakt për të pasur një plan efektiv për ato zona që janë të hapura, apo për ato aktivitete që duhet të vazhdojnë të jenë ende të hapura, pasi siç shikohet, fasonët përsëri janë bërë një problem dhe vatër në Shqipëri, edhe situata e burgjeve, e cila vazhdon të jetë, themi personat, vazhdon jeta të kuazi normalist, apo pothuajse normalist, vazhdon të ka pasur edhe këto raste të konkrete. Megjithatë, në komunikimin që ne kemi, pavarësisht se nuk kemi marrë një konfirmim zyrtar, duket që Ministria e Drejtësisë dhe Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve janë duke e adresuar çështjen. Burgu 313 në fakt është një burg jo i thjeshtë. E them këtë sepse aty janë 3 godina, të cilat një pjesë e tyre nuk është një nga këto 3 godina nuk është në kushte shumë të mira, ndërsa godinat e tjera në kushte më të mira, dhe nga rekomandimet që ne kemi bërë, ka pasur një problem në lidhje me hapësirën e dhomave në të cilat ndodhen të burgosurit. A keni marrë zonja Ballanca ankesa nga të burgosur për mosmarrje masash, çfarë situate keni parë? Jo, ne kemi marrë ankesa nga të burgosurit në mënyrë të vijueshme, nuk kemi pasur deri më tash ankesa në lidhje me pretendimin e tyre se nuk janë marrë masa për gjendjen e Covidit. 2 ose 3 raste të cilat kanë qenë për mosmarrje masash të tjera mjekësore janë adresuar, sepse një nga masat e marra në kuadër të kësaj gjendje është rrallimi ose pothuajse mos lejimi i rasteve të nxjerrjes së të burgosurve për të vajtur për të mjekuar për çështje të tjera jashtë burgjeve. Për këto kemi pasur ankesa. Ka qenë gjithashtu kemi pasur ankesa për mënyrën e zbatimit të aktit normativ për dhënien e lejeve të përkohshme të burgosurve. Qeveria shqiptare ka bërë një hap shumë të mirë dhe në kohë për hir të së vërtetës, që miratoi dhënien e një leje të posaçme, një kategori e caktuar të burgosurish, dhe ama duket që ka qenë problematik implementimi i saj. Pra pavarësisht se kjo është marrë rreth 4 javë përpara, ende nuk ka gjetur zbatim në tërësinë e saj, për shkak të procedurave administrative, ende një numër të burgosurisht që përfitonin nga kjo leje nuk kanë mundur që të shkojnë pranë shtëpive të tyre për arsye nga më të ndryshmet. Dhe tani do jetë edhe një pikpyetje tjetër, sepse mundet që nëse janë në një vatër infeksioni, nëse dalin ata mundet që të çojnë infeksionin edhe jashtë të burgut. Kështu që problematika, domethënë çështja bëhet edhe më problematike. Zonja Ballanca, ne kemi marrë një reagim nga avokati i shtetasit italian, i cili rezulton të jetë i infektuar, i cili bën dhe kërkesën, ne pak përpara se të hynim në komunikim bashkë e transmetuam, ka bërë një reagim publik dhe kërkon që klienti i tij të transferohet, pra. Rezulton se ai ndodhet në qelitë e bis 41-shit, që janë bërë për një kategori të caktuar, po ndërkohë ndihet i rrezikuar. Çfarë komenti mund t'i bëni kësaj kërkese? Ndihet i rrezikuar në ç'kuptim, nuk e kuptova. Për shkak të situatës. Për shkak të gjendjes së tij shëndetësore apo për shkak të situatës? Për shkak të gjendjes së tij shëndetësore, pra ndihet i rrezikuar atij ku mbahet. Atëre, brenda strukturave që themi të qartë, brenda burgjeve ka gjithmonë zona të cilat janë për shërbim mjekësor. Dhe brenda kësaj zone jam e qartë që ky person do të brenda i karantinuar, nëse do të ketë shenja klinike të tilla, ai do duhet që të dërgohet në spitalin e burgut, ku me gjatë, nëse numri rritet
i personave, jo vetëm të infektuar, sepse ata mund të jenë infektuar, por s'kanë simptoma, dhe kjo nuk duhet të shtrohen në spital. Nëse do të ketë persona të cilët duhet të shtrohen në spital, në diskutimet që ne kemi me drejtorinë e përgjithshme të burgjeve, kemi marrë konfirmimin se spitali Burgut do të kthehet, po shikojmë mundësia për ta kthyer në një spital alternativ Covid, sepse aty do të shkojnë edhe personat e tjerë të cilët duhet janë të burgosur, por që do të jenë përkohësisht të shtruar në spitalin e Burgut. A janë reflektuar, zonja Ballanca, në institucionet e dënimit, sugjerimet që ju apo Komiteti Shqiptar i Helsinkit ka dërguar në funksion të gjithë kësaj situate? Atëherë duhet të kuptojmë diçka. Standardet që neve kërkojmë janë standarde shumë të larta, janë standarde të cilat edhe organizata të tjera si Komiteti për mbrojtjen kundër torturës, CPT i Këshillit të Evropës, apo në nivel të UN-it, CPT-ja janë organizma të cilët mundohen që të garantojnë standardet më të larta dhe nuk janë që të tëra. Pjesë të tyre në mënyrë të veçantë ka të bëjë me kushtet fizike në të cilat ndodhen burgjet tona dhe me kushtet e shërbimit shëndetësor. Ka çështje të cilat janë adresuar me shumë përgjegjësi nga ana e drejtorisë së burgjeve, ka çështje të cilat nuk janë adresuar dhe ato kryesisht kanë të bëjnë me cilësinë e shërbimit shëndetësor, i cili është problematik edhe për popullin në përgjithësi, jo vetëm për personat të cilët ndodhen të mbyllur, por edhe për ndryshimet karakterit infrastrukturar. Këto janë reflektuar dhe kanë gjetur zbatim për aq sa ka qenë mundur në kushtet e një buxheti të kufizuar fatkeqësisht që ka Shqipëria. Megjithatë, kërkesat tona kanë qenë të vazhdueshme dhe standardet tona janë gjithmonë ato që janë më të mira, edhe Komiteti Shqiptar i Helsinkit dhe Avokati i Popullit, secili në mënyrën e tij është përpjekur të garantojë ato standarde që këtyre të burgosurve u njeh Konventa Evropiane e Drejtave të Njerëzit. Ka edhe një mungesë informacioni, zonja Ballanca, nga Drejtoria e Burgjeve dhe Ministria e Drejtësisë për këtë situatë të krijuar. Nga sa keni mundur ju të keni komunikime institucionale me ta, përse ndodh kështu, si e komentojnë ata? Ne kemi studiuar këto, kjo kohë është një periudhë jo e zakontë, është një kohë në të cilën të gjithë duhet ta kuptojmë se rregullat e zakonshme, të jetës së zakonshme nuk janë gjithmonë në zbatim. Në marrëdhëniet që ne kemi me drejtorinë e përgjithshme të burgjeve, nuk kemi pasur mungesë informacioni, por hir të së vërtetës, ata kanë qenë përgjithsisht transparent me institucionin tonë dhe në kuadër të trajtimit të këtyre çështjeve edhe në nivel rajonal apo evropian, është shumë e rëndësishme të themi që bashkëpunimi duhet të jetë konstruktiv dhe transparenca e organeve është shumë e rëndësishme, organeve të administratës shtetërore është shumë e rëndësishme sepse vetëm duke qenë transparent do të mundet që të gjejmë besimin e duhur të qytetarëve, që duhet të jetë një besim vullnet mirë, që ne kemi një vullnet të përgjithshëm për të zbatuar këto rregulla dhe këto kufizime. Ekzekutivi në mënyrë të vazhdueshme thotë që nëse nuk ka bashkëpunim nga qytetarët, ne këtë luftë nuk e çojmë dot përpara. Dhe prandaj dhe në rastin ton, përgjithsisht drejtoria e përgjithshme e burgjeve ka qenë transparente për masat e marra deri ditën e sotme. Sot nuk kam pasur një komunikim me drejtorin e përgjithshëm të burgjeve, megjithëse kemi bërë një kërkesë zyrtare për të kuptuar numrin e saktë të personave dhe se sa teste kishin ata në dispozicion për të testuar të gjithë masën apo personat të cilët mundet të kishin rrezik apo kishin pasur kontakte me këtë individ dhe ende nuk e kemi pasur këtë përgjigje. Ajo që thuhet në deklaratat e Këshillit të Evropës në lidhje me standardet që duhet zbatojnë gjithsesi shtetet edhe gjatë kësaj periudhe, është se nuk duhet të mungojë informacioni. Nuk duhet të mungojë në asnjë rast informacioni dhe i vetmi shkak për cilin informacioni mund të mungojë, eventual, është shumë i rrallë, është atëherë kur dhënia e informacionit do të bënte më keq se sa marrja e informacionit. Pra, vetëm në ato raste kur prej informacionit mund të ndalë panik apo mund të krijojë situata edhe më të këqija, për shembull revolt në burgje apo revolt në gjithë burgjet e Shqipërisë për shkak se në njërin prej tyre ka një situatë të tillë, atëherë ky informacion mund të mbahet. Unë nuk i di domethënë nuk e di shkakun sepse ka qenë kaq hermetike drejtoria e përgjithshme e burgjeve në këtë rast me ju, por mendoj se të qenë transparent është një garanci minimale për çdo shtet, të cilin duhet ta japi, duhet ta bëjë, duhet ta garantojë aq më tepër në kushtet e gjendjes së jashtëzakonshme.
Zonja Ballanca, do t'ju pyes për një temë tjetër, edhe pse në fakt ajo është e lidhur me situatën dhe me pandeminë. Edhe sot në kuvendin e Shqipërisë ka pasur diskutime për sa i përket derogimit apo tërheqjes. Në fakt, këtu kërkoj një shpjegim nga ju, po më lini ta mbaroj pyetjen. Tërheqjes së përkohshme të Shqipërisë nga Konventa Evropiane e Drejtave të Njerëzit. Atëherë, a është kjo një tërheqje, siç është folur dhe është debatuar së fundmi, apo është një vendim i diktuar nga situata e fatkeqësisë natyrore? Mund të na e shpjegoni? Po. Atëherë, shtetet anëtare të Konventës Evropiane të Drejtave të Njerëzit, në momentin që kanë aderuar në të konvent, kanë marrë përsipër të drejtat dhe detyrimet, të cilat janë qoftë drejtat dhe detyrime pozitive, qoftë negative. Që do të thotë pozitive, të drejta për të garantuar jetën e qytetarëve të shteteve të tyre. Drejta jetës, për shembull, është një drejtë e parashikuar nga konventa, e drejtë pozitive që duhet ta garantojë çdo shtet. Ka ana tjetër, kanë marrë dhe të detyrimet të tjera që quhen detyrime negative për shtetin, por pozitive për qytetarin, që në rastin konkret për shembull, ndalimi i kufizimit të lëvizjes. Ky është një detyrim negativ quhet, sepse shteti nuk duhet të ndalojë qytetarët për të lëvizur të lirë. Dhe nga ana tjetër, disa nga këto lloj kufizime apo disa nga këto liri të cilat përcaktohen në konvent, vetë në konvent janë parashikuar si të drejta nga për të cilave në raste të veçanta shtetet mundet të mos i zbatojnë në mënyrë 100%. Pra mund të mos e zbatojnë në të gjithë gamën e vet, parashikimin apo në gjithë thelbin e vet, parashikimin e të drejtës që është e parashikuar në konvent. E thënë ndryshe, nëni 15 i konventës përcakton se shtetet kanë të drejtë që në raste të jashtëzakonshme, kur janë në pamundësi për të garantuar 100% një të drejtë të dhënë sipas konventës, mundet që të njoftojnë dhe të paralajmërojnë, si të thuash, si është rasti i gjendjeve të jashtëzakonshme, të paralajmërojnë në sekretariatin përkatës se ato mund të mos jenë në përputhje 100% me këtë detyrim që kanë marrë në kuptim të konventës. Pra derogimi nga detyrimet e konventës do të thotë që Qeveria shqiptare, në rastin konkret, si një nga palët anëtare në këtë konvent, ka njoftuar vendet e Këshillit të Evropës, sekretariatin, duke i thënë që neve nuk do jemi në gjendje të zbatojmë në të gjithë thelbin e saj disa prej të drejtave të njeriut të cilat do të duhet i kufizojmë domosdoshmërisht për shkak të një gjendjeje që është rasti konkret gjendja e fatkeqësisë natyrore. Ajo që konventa thot është që edhe në rastet në të cilat do të kemi pra një përjashtim nga zbatimi 100% i konventës, do thoja unë, pra nuk kemi tërheqje nga konventa, kemi të qartë. Nuk ka janë dy nene, apo jo? Ka një njoftim se qeveria shqiptare nuk do të zbatoj, parashikon të mos zbatoj në të tërë thelbin e vet, pra 100% të drejtën, se që është rasti lëvizjes së lirë, e drejta e mos marrjes së pronës pa kundërshpërblim, rasti i banesës, pra garancia e banesës, liria e zgjedhjes së banesës, e drejta e grevës. Pra këto janë disa të drejta të cilat qeveria shqiptare thotë që unë do t'i kufizoj për një periudhë caktuar kohe. Edhe nëse i kufizon, s'do të thotë, se kam dëgjuar shumë në këto ditë, se nëse kjo gjë ndodh, Gjykata Evropiane e Drejtave të Njerëzit nuk do mundet që të gjykojë mbi çështje që kanë të bëjnë me veprimet që kryen këto ditë në Republikën e Shqipërisë. Nuk është ky rasti. Edhe në këto raste gjykata ka treguar se edhe në këto raste duhet të provohet gjithmonë nga vetë shteti se kufizimi i cili është bërë në rastin konkret, që ka të bëjë me këto nene që unë edhe u thash, është proporcional, dhe mjeti që ato kanë përdorur është mjeti më pak i dëmshëm për lirinë e tjera të qytetarëve, apo mjeti më pak i dëmshëm për të arritur qëllimin që ka shteti, që në rastin konkret është zhdukja e pandemisë apo frenimi i pandemisë. Fakti që edhe vendet tjera, po mund vazhdoni. Aq e vërtet është kjo sa, duke qenë se ka pasur paqartësi, vetë konventa vetë Këshilli i Evropës ka nxjerrë një si toolkit, një si udhëzues,
që është një udhëzues për 9 faqe, në cilin thuhet që çfarë ndodh, ato duhet fetet gjithmonë sa herë që shpallin gjendjen e jashtëzakonshme të bëjnë një kërkesë në Këshillin e Evropës për të deroguar nga konventa apo jo. Në fakt, jo domosdoshmërisht, vetëm atëherë kur bashkë me gjendjen e jashtëzakonshme vinë edhe të duhet domosdoshmërisht të kufizojmë disa të drejta për të garantuar të drejtën e jetës, siç është rasti konkret, sepse për të garantuar të drejtën e jetës jemi duke marrë gjithë këto masa për të luftuar pandeminë dhe duke kufizuar të drejta të tjera. Vetëm atëherë do duhet që ne të paraqesim një kërkesë formale. Shqipëria kërkesën formale ka paraqitur për herë të fundit në vitin e mbrapsht 97, në fakt për ne ka një shije të keqe, por ka vende të cilat nuk e kanë paraqitur këtë kërkesë për derogim, e këtë nuk e kanë konsideruar si domosdoshmërisht. Lisni për këtë situatë apo në tërësi në një periudhë afatgjatë? Pra, për shtetet tjera në këtë situatë apo jo? Atëherë, sigurisht që është në këtë situatë, sigurisht që dhe kërkesa e bërë nga qeveria shqiptare është një kërkesë e cila përcakton derogim vetëm nga nenet, të cilat janë nenet që parashikojnë të njëjtat kufizime, nenet e konventës 8-11 dhe 2 nenet të protokollit 4, të cilat përcaktojnë ose transpozojnë, janë të njëjtat nene, po të transpozuara në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë në 176.4, ku përcakton qartë që në rastin e gjendjes së jashtëzakonshme mund të kufizohen në proporcion me qëllimin disa të drejta. Pra s'do të thotë se të drejtat do të rafshohen fare, vetëm do të kufizohen në mënyrë të proporcionuar. Dhe këto parashikime, pra këto nenet që janë në kushtetutën tonë, janë dhe ato të cilat, ose e drejta për të kufizuar këto nenet që është në kushtetutën tonë, ju komunikua edhe gjykatës, edhe sekretariatit të Këshillit Evropës për efekt të antarësimit tonë në Konventën Europiane të Drejtave të Njeriut. Zonja Ballanca, a vlen krahasimi në këtë rast, sipas gjykimit tuaj, midis Shqipërisë dhe vendeve të tjera që mund të jenë në situatë të njëjtë, siç është pandemia aktualisht globale, por që nuk kanë bërë tërheqje, pra nuk kanë bërë derogimin nga këto dy nene? Në fakt, unë thash, ne s'kemi bërë derogim nga 2 nene, kemi bërë derogim nga 4 nene. Nuk është lexuar të, kemi bërë derogim nga aq nene sa janë edhe në kushtetutën tonë. Kushtetuta jonë e lejon në rastin e fatkeqësisë natyrore kufizimin proporcional të disa të drejtave. Për këto nene është bërë edhe derogimi. Vendet të tjera e kanë gjykuar ndryshe. Pikërisht nga ky fakti që ju thash, pra se edhe interpretimi që i ka bërë Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut ka qenë i tillë, thotë që shpallja gjendjes së jashtëzakonshme nuk do të thotë që ke detyrimin me njëherë të bësh një kërkesë për derogim. Duhet ta vlerësoj shteti veç nëse mendon të kufizoj të drejtat në një mas të tillë që mund të çojë në cënim të thelbit të tyre dhe për cilat duhet të bëjë një lloj njoftimi apo një lloj verifikimi. Vetë Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut ka pranuar në rastet e ngjashme se shtetet thotë janë në një gjendje ose janë në kushte më të mira se sa Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut për të verifikuar se cilat janë masat konkrete që duhet të merren në vend për të luftuar pandeminë. Ama që këto themi pandeminë apo një të keqe tjetër apo një kërcënim të rendit edhe sigurisë. Por ajo që realisht është shumë e rëndësishme është që cilat janë kufizimet që shteti duhet ja vër vetes gjithmonë në rastet në të cilat i përdor këto masat e gjendjes së jashtëzakonshme. Pra duhet që këto kufizimet përcaktohen dhe të jenë parashikuar në ligj. Në rastin ton ekziston mundësia për të kufizuar në kuptim të kushtetues. Do duhet që të jenë të qarta, do duhet që të jenë masat rreptësisht të domosdoshme për që lidhen vetëm me zbutjen e sulmin të cilin të themi jemi duke adresuar në rastin konkret me pandeminë, të jenë të kufizuar në kohë, është i papranueshëm një derogim i pafundëm. Në rastin e Shqipërisë ishte
e ka përcaktuar Shqipëria do të përgjatë kohës zgjatjes së gjendjes së fatkeqësisë natyrore të shpallur për shkak të Covid-19. Dhe e kishte pra kufizimin edhe Shqipëria për sa i përket kësaj çështje. Kështu që unë do ta shikoja më tepër, sigurisht unë do kisha dashur që qeveria shqiptare të ishte më e kujdesur për ta bërë këtë derogim. Do kisha dashur që ta diskutonte me publikun këtë derogim, sepse asgjë keqe nuk vjen nga diskutimi dhe nga transparenca e kundërta, siç e thash, sidomos në këtë kohë, për të mënjanuar debate të kota, është shumë e rëndësishme që të ketë sa më shumë transparencë dhe gjithëpërfshirë në çdo vendim që merret, sepse vetëm nëse do të kemi vendime të marra me një konsensus të gjerë, vetëm atëherë qytetarët do të kenë besim se ekzekutivi edhe duke marrë pushtet, mbi pushtet, po e bën këtë gjë në përputhje me atë që është qëllimi i mirë qeverisjes, i mirë administrimit dhe të themi qëllimi final, sigurisht që është siguria e jetës së të gjithëve ne. Zonja Ballanca, ju përmendat vitin 1997, a është ky rasti i vetëm i ngjashëm i një situate të tillë ku Shqipëria është detyruar të marrë të njëjtin vendim? Po. Në gjykimin tim po, sepse ne jemi bërë antar të kësaj konvente relativisht vonë, kështu që në këtë kuptim 97 është ajo që ne kemi pasur edhe raste të fatkeqësive natyrore, si rasti tërmetit, për shembull nuk deroguam, sepse nuk ishte lidhje. Por jam duke u thënë që varet nga lloji, nga natyra, në djenin time është ky. Unë nuk kam djeni për raste tjera, por nuk kam bërë ndonjë kërkim shumë të thelluar. E qartë. Për këtë çështje. Zonja Zotrinj, ishim me... Jam munduar më tepër të shikoj se edhe kur ndodh derogimi, çfarë detyrimesh ka gjithsesi shteti. Pra, megjithse ka ndodhur derogimi, s'do të thotë se shteti s'ka detyrim gjithsesi na tregoj se masat e marra janë proporcionale, kanë lidhje vetëm me Covidin dhe se janë masat më pak të dëmshme për të drejtat dhe për lirit tona. Urojmë që edhe besoj monitorimi nga ana juaj të jetë sa më rigoroz. Unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe përgjigjet që dhat edhe për shikuesit. Besoj të kemi qenë e qartë për publikun sepse janë tema që vërtet duan pak diskutim. Ju uroj një mbrëmje të qetë. Faleminderit. Kuvendi miratoi me 91 vota pro propozimin e qeverisë për të shtyrë deri në 23 qershor gjendjen e jashtëzakonshme. Edhe pse gjatë diskutimeve deputetët e opozitës shprehen kundërshti ndaj këtij propozimi, në fund ata bashkuan votat me mazhorancën qeverisëse. Opozita parlamentare kundërshtoi propozimin e qeverisë për të zgjatur me 2 muaj gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Pse i izoluat shqiptarët 1 muaj e gjysmë përpara, me 8 raste dhe sot kërkoni t'i lironi nga shtëpit me 25 raste në ditë. Shtyrja e fatit të fatkeqësisë natyrore deri në 23 qershor është një domosdoshmëri në mënyrë që i gjithë kjo situatë pandemie të kaloj me sa më pak të prekur, ndër qytetarë dhe bluzat e bardha, dhe ajo çfarë është më rëndësishme, me sa më pak fatalitete. 20 e kusur vdekje në logjikën time të vlerësimit nuk janë arsye fort për të shtyrë gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Më shumë persona ka vrarë tërmeti i nëntorit se çka vrarë koronavirusi i famshëm. Pavarësisht këtyre kundërshtimeve, një pjesë e deputetëve të opozitës bashkuan votat me shumicën, duke miratuar këtë shtyrje me 91 vota pro. Për projekt vendimi për dhënien e pëlqimit për zgjatjen e afatit gjendjes fatkeqësisë natyrore kanë votuar pro 91 deputet, kundër 5, 3 kanë abstenuar. Veç mazhorancës, opozita kritikoi ashpër edhe presidentin Meta, që sipas saj u bë palë me qeverinë në ndryshimet në kodin penal për dënimin me burg të atyre që nuk respektojnë urdhrin e karantinimit, duke përhapur infeksionet. Kodi penal që gardiani firmosi dje i ndryshuar me urdhër peshkut rrugës, kërkon 35 pra 84 vota. Se nga i gjeti blushi, 84 liqëm, kur ka një vit që nuk len me hane, pa le për 82, nuk e di. Si mundet ta ulant? Pse nuk e shkarkoni pra? A ju thash, këta rrotullohen treshen krevat, mbi kurrizin tuaj. Mazhoranca tentoi qetësimin e opozitës duke mohuar një marrëveshje të fshehtë me presidentin. Nuk ka as një marrëdhënie të re dhe as një marrëdhënie të vjetër me Ilir Metën. Ilir Meta është presidenti i Republikës, ne jemi shumica qeverisëse në këtë vend,
patjetër dhe pa dyshim që në dobi të hyrjes së fuqi me njëherë të ndryshimeve në kodin penal, kemi komunikuar dhe me institucionin e presidencës. Ndaj kritikave reagoi edhe presidenti Meta, duke folur për pseudo-intelektual dhe pseudo-ekspert, që sipas tij nuk duan të kuptojnë rëndësinë e këtyre vendimeve. Pasi citon 2 legjislacione të ngjashme me ato të Danimarkës, Meta garanton se ka mbrojtur kushtetutën dhe mëtej flet në shumës. Zgjidhëm boshllëkun që kishte kodi penal për ata që donin të përdornin pandeminë kundër shëndetit të qytetarëve, duke vendosur për këtë çështje madhore një standard si të Danimarkës. Do të përcjellim mesazhin e kryeministrit në lidhje me muajin e Ramazanit. Shmejtës sociale hyn sot ai që në fen islame është pagzuar si muaj i madhërueshëm i Ramazanit. Për ka i djenë sa do pak praktikën islame dhe ndjek sa do pak fillin arsyes që e veçon këtë muaj nga tjerët, nuk është e vështirë ta çmoj potencialin e tij lehtësues për shpirtin dhe për trupin e njeriut në ndritën e hilalit, vetullës së ndritshme dhe të hollë të hënës, siç quhet poetikisht në fen islame, shenja kozmike që prej qiellit ndriçon kalendarin shpirtëror të besimit tek paqja e brendshme dhe tek pajtimi mes njerëzve. Paqja me veten pavarësisht vështirësive, pajtim me tjetrin pavarësisht kundërshtive. Tamam si bota që sot prodhollohet mbrapsht me një ngadalësi të hatashme duke na imponuar në syrin e armikut të padukshëm përmbysjen e rregullave të jetës sonë të përditshme, edhe vështrimi i njeriu gjatë këtij muaji kthehet mbrapsht, brenda vetes, në kërkim të reflektimit të dritës që lidh brendinë e pafundme të qiellit me brendinë e pakufishme të qenies njerëzore. Vetmia e izolimit imponuar si ashmi për mësymjes si një fuqësie armiqësore të aftë për t'i nështruar përkohësisht fuqitë toksore, duke i bërë njësh të gjitha shtetet, popujt e mëdhenj të vegjël, të pasurit dhe të varfrit, vjen dhe takohet sot e për një muaj në vazhdim me imponimin për të kërkuar, në vetminë e rrugtimit brenda vetes, njësimin e qenies sonë të përveçme me shpirtin e ngjashëm që banon përkohësisht brenda nesh të gjithëve si qenie njerëzore. Dhe në këtë kohë, kur jemi kyçur të gjithë brenda rrethit ngushtë familjes, teksa si ashmi bashkë me transportuesit e zhurmshëm metalik të gjitha llojeve janë kyçur dhe hapësirat e tempujve që transportojnë besimtarët në udhimin e tyre mes shpirtit e qiellit, ne shqiptarët, si rallkush, jemi vizituar 3 herë dhe ngushëlluar po aq nga trokitit e kalendarit besimit. 2 herë Pashkë dhe nga sot një Ramazan, për të lehtësuar zemrat e shumë kujt në këtë vend, që siç thuhet në meshën e shenjtë ngrihen lart sapo ndjejnë mirësinë dhe dashurinë, që ngjallin edhe në shpirtat më të trazuar e zemrak të kremte të bekuara. I bekuar ai që vjen në emrin e Zotit, thuhet në Ungjil. I bekuar çdo kush që në emrin e Zotit dhe për kujdesjes për tjetrin, në shenjën e kryqit, hilalit apo besimit tek pathyeshmëria e qenies njerëzore, vjen të çngrys vetën e njeriu, të rrëfej për dritën që gjendet pas çdo errësire, të lehtësoj barrën e të përditshmes me kumtin e të përjetshmes, i cili transmetohet nga njeriu tek njeriu si një përbashkësi pa kohë dhe pa territor. Drita shkëlqeu në errësirë dhe terri dritën nuk mund ta kaplojë, shkruan në fillimin e Ungjillit të tij apostulli Gjon, i surgjinosur në Patmosin e Egjeut në një vetmi, në një karantinim, mund të themi ne të vetë karantinuarit e sotëm, e cila s'është pa shëmbëltyr me atë që sot na mundon, po edhe na bashkon. Mirë, ndoqëm një pjesë të mesazhit të kryeministrit vendit, ndërkohë do të flasim për të tjera zhvillime. Qeveria ka pranuar se një vit më parë ka larguar padrejtësisht nga skema e ndihmës ekonomike 22.000 familje për shkak të sistemit pikëzimit. Këto familje tashmë janë rikthyer në skemë për të përfituar dyfishimin e ndihmës sipas paketës së parë financiare. Qeveria rikthen në skemën e ndihmës ekonomike 22.000 familje të varfra, që i kishte përjashtuar një vit më parë për shkak të sistemit të pikëzimit. Ministri përgjegjës për menaxhimin e COVID-19 Arben Ametaj ka deklaruar se këto familje do të trajtohen me dyfishim të ndihmës, mas e marrë si mbrojtje ndaj krizës së koronavirusit në paketën e parë financiare. Sot kryeministri ka vendosur që të avancojë paketën me një shtesë për familjet në nevojë të cilat kanë dalë për arsye të pikëzimit
në vitin që ka kaluar nga mbështetja e familjeve e asistencës sociale dhe janë gati 22.000 familje. Ahmeta ka dhënë edhe shifrat lidhur me ecurinë e deri tanishme të shpërndarjes së ndihmës financiare, ndërsa në paketën e parë që u prezantuar që më 19 mars ishte parashikuar ndihmë financiare për 61.400 persona, deri më tani përfitues të ashtu quajturës pagë e luftës, sipas asaj që tha vetë ministri janë vetëm 52.000. Paralelisht tatimet kanë nisur që prej 21 prillit mbledhjen e aplikimeve për paketën e dytë financiare, ku do të përfitojnë rreth 176.000 persona me një pagesë prej 40.000 lekësh secili, e vlefshme deri në fund të majit. Kreu i opozitës Lulzim Basha ju rikthye takimeve me aleatët në Selim Blume, të cilët diskutoi për afro 90 minuta mbi situatën e krijuar në vend nga Covid-19 me kreun e Partisë Republikane Fatmir Mediu, atë të PDK-s Nard Ndoka dhe nënkryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili. Përmes një deklarate, koalicioni opozitar u shpreh se i shqetësuar që 6 javë pas shpërthimit të pandemisë, qeveria ka bërë vetëm 110 teste në ditë, ka lënë pa ndihmë financiare 750.000 qytetar dhe ka renditur Shqipërinë të fundit në rajon për fondet e përballimit të situatës. Koalicioni opozitar bën thirrje për rishikim urgjent paketave ekonomike dhe anullim të menjëhershëm të koncesioneve. Koalicioni opozitar i kërkoi qeverisë të bëjë publike kontratat e klasifikuara sekrete dhe i bëri thirrje prokurorisë të nisë hetimin e atyre që i cilëson në rastet korrupsionit. Jemi sërish në transmetim të drejt për drejt në Ditarin Special rreth 3 orë, do t'jemi bashkë deri në orën 22 këtu në transmetim të drejt për drejt në A2CNN, ku sigurisht do të flasim për mënyrën se si e ka ndikuar pandemia dhe koronavirusi jetën dhe ecurinë e aktiviteteve të ndryshme, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajon, ashtu edhe në të gjithë botën. Nëse ka një lajm të mirë në këtë periudhë të errët të njerëzimit, ai është lajmi se fëmijët nuk janë të preferuarit e koronavirusit. Ata do të triumfojnë ndaj kësaj pandemie sepse janë më të fortët, por si e kuptojnë fëmijët virusin? Çfarë dinë ata për Covid-19 dhe pse janë më të dëgjuarit në këtë pandemi? E zbulojmë tani. Raeli, çfarë po bën Raeli? Çfarë po bën Raeli? No, jo. Raeli. Të quajnë korona, por nuk jem mbret. Mbretër jemi ne, fëmijët. E sepse kemi pak kohë që jemi të ndarë nga njëri tjetri, por kjo nuk na pengon që ne të jemi të bashkuar dhe të shprehim mendimet tona. Unë kam mësuar disa gjëra për pandeminë dhe për tërmetin. E njerëzit dhe ndalin dhe mrengin gjëra pa doreza, pa maska dhe nuk dhe ndalin. Përshëndetje, unë jam Vivja, unë jam Jersja, ne rrim në shtëpi. Ja? Dë. Po edhe se jashtë është natyrë, edhe neve dy të dalim vetëm për pazare. Derisa të mbaroj kjo koronavirusi, pandemia domethënë. Ne jemi në shtëpi, rrini edhe juve në shtëpi. Ne do të dalim koronavirus. Është dili jashtë, mbroni vetëm tuat, mbroni familjet, mos I futni gripit njëri tjetrin, mos prekni gjërat me dorë, luteni për Zotin, mos prekni asgjë. Mos prekni syrin kur jeni për jashta, mos prekni undën, gojën. Nuk jemi në lojë, sot është luftë. Edhe dy të mbrojemi shumë, nuk dy të rrim shumë afër njerëzve dhe edhe dy të mbrojemi dhe të rrim sa të bëjmë shumë dezinfektant duart. Nuk është për të keqen, është për të mirën tonë që ne të mbrojemi nga kjo korona. Mbrojeni vetë tuat. Rini në shtëpi u boshu paqim. Me forcën tonë, ne do dalim fitimtarë nga kjo situatë. Frik jo, kujdes po! Mirupafshim! Por si është në të vërtet një ditë karantine për fëmijët? Për më të rriturit nismet mësimet online dhe thuajse mbyllet sërish me to, ndërsa për më të vegjëlit alternativat janë më të shumta, por momentet më të bukura duket se janë ato që shoqërohen me muzikë.
Dita nis me mësimet online. Disa nxënës thonë se librat mund t'i mbyllin disa orë të ditës, por në shumicën e rasteve, kjo procedurë e re mësimi do të zjas deri në mbrëmje. Mësimi online fillon si zakonisht kur kemi qenë nëpër shkolla, nga ora 8 varet. Mund të them që zyshat me neve punojnë të paktën deri në orën 10 deri në darkë. Do me thënë, na japin mësimet nga më të ndryshmet. Përveç mësimeve që kemi, na japin dhe përgatitje, le të themi, ose jashtë kurikulave të mësimit. Online kemi mësuar shumë. Të kanë ndihmuar mami në mësimet online të? Sigurisht që po. Ato gjëra që ishin të çuditshme dhe nuk i bësha dot, ato gjëra mi bënte edhe mami. Shëndetje, unë jam Tes, jam në klasën e parë. Tashmë kemi arritur të shkruajmë e dorës. Unë mësimet i marr nga iPad-i. iPad-i më ndihmon shumë. Unë i bëj detyrar që në mëngjes. Unë e kam fturorin e freskët, kështu më ka thënë mami. Për të humbur mendjen, fëmijët do duhet të gjejnë të tjera alternativa. Kjo është imja preferuar. Përveç të lexoj, përveç kjo edhe marrë me detyra, merrem edhe me këtë pak. Këtë më ka sjellur papi për çikthindje. Sjojmë në mëngjes, hajmë mëngjesin, bëj gjimnastikën e ditës, më pas filloj mësimin online, do më thënë detyra që na i dërgojnë zyshat tona që i përshëndes shumë dhe i puth. Pas mësimeve online, ne bëjmë aktivitetet të shumta, si kur këndojmë, kërcejmë, pikturojmë, piktura të ndryshme, lexojmë libra jashtëkollor, por ne luajmë dhe me motrën tonë të vogël, Siara, që do të vi tani, Siara, mami na i sjell Siarën. Ja ku erdhi dhe motra e vogël. Mami ne ka mësuar që të kujdesemi për Siarën. Siara është motra më e bukur dhe më e qeshura. Këta dy fëmijë në Kukës i dedikohen muzikës. Baba i ka ndihmuar të jenë aktiv në qendrën kulturore të qytetit, ndërsa tani që ajo është mbyllur, ai ka nisur të bashkohet atyre, si prind, por edhe si mentor artistik. Angazhu shpesher në qendrat kulturore, në pallat kulturës. Në këtë rast i bëj thirrje gjithë instancave, se tashni nuk është koha për shembull, por në momentin që të dalim prej kësaj pandemie, u bëj thirrje jo vetëm për fëmijët e mi, por për gjithë njerëzit, sepse Kuksi ka shumë talenta. Po përpiqem që të argëtohem në shtëpi, ta lë pak edhe më një anë telefonit, merrem më së shumë të fokusohem tek muzika, më së shumë të është pasion të cilën e ëndërroj. Unë gjatë këtyre pushimeve jam marrë me babin, duke i rënë kitarës, shiftelis dhe duke kënduar këngë. Baleti është një tjetër zgjidhje për ta jetuar karantinën me pozitivitet. Odeta, balerin por edhe mësuese baleti, njëkohësisht edhe nën, na tregon se nuk ka lënë asnjë detyrë gjatë kësaj kohe. Është nën me kohë të plot dhe mësuese të vegjëlve nga celulari. Ne kemi shumë qejf të pikturojmë. Madje dhe të kërcejmë, kur nuk jemi në kurse baleti, sepse në kohë karantine ne nuk kemi se të dalim, sepse rrugat janë bllokuar dhe unë praktikojmë në shtëpi. Megjithatë, një pjesë e fëmijëve ashtu si të rriturit vuajnë nga izolimi në këtë periudhë pandemisë. Për problemet që shfaqin fëmijët gjatë kësaj periudhe të pazakontë, për këtë temë ne kemi në lidhje drejt për drejt psikologen Alketa Çoku. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Arlind, faleminderit për ftesë.
Doktoresh Çoku, një pjesë të hapësirës informative ne sot ua kemi kushtuar fëmijëve dhe ndikimit që ka izolimi tek ata. Nëse në fillim ata duhet mësoheshin me idenë që do të qëndrojnë të izoluar, do të largohen nga shkolla apo shokët, po tani çfarë ndodh me fëmijët? Ka një specifik tjetër apo ata janë ende në të njëjtën trysni ashtu si në fillim të kësaj situate? Sigurisht për fëmijët ndryshe nga të rriturit, eksperienca lë një shenjë të rëndësishme. Pra ata zhvillohen nëpërmjet eksperiencës. Nëse i rrituri pak a shumë në bazë të problematikave, historisë së vet, e ka më të thjesht për t'ju përshtatur ose për të ditur se çfarë mund t'i ndodhi, fëmia është të themi më i hapur. Prandaj unë nuk do ta shikoja shumë problematike këtë fazë për fëmijët. Sigurisht për vuajnë mbylljen, dëntjen në shtëpi, humbjen mbi të gjitha të asaj që është realiteti i tyre. Doja të bëja një ndarje të rëndësishme, mendoj për sa i përket moshës fëmijës, që nuk mund t'i fusim të gjithë, nuk mund t'i japim këshilla të përgjithsueshme për të gjithë. Është e nevojshme t'i ndajmë në grup mosha, pasi nevojat e tyre janë të ndryshme, dëshirat e tyre janë të ndryshme. Kështu që dhe këshillat apo leksionet, mësimet që marrin, detyrat që marrin janë të ndryshme. Kështu që do doja t'i ndaja për shembull fëmijët nga 0 deri në 3 vjeç. Nevoja primare e këtyre fëmijëve është e nivelit sensorial, të prekurit, të përqafuarit, të ndënturit, dhe çdo gjë që ndodh në realitetin nga ana sensoriale dhe jo në një kuptim abstrakt. Jo, akoma nuk kanë të formuar mendimin me të cilin mund të operojnë në jetën e përditshme. Kemi një fazë tjetër fëmijësh nga 3 deri në 6 vjeç ose deri në, të themi, deri pranë adoleshencës, që kanë të tjera nevoja. Kanë nevoja që të jenë pak më të lirë, të themi, nga prindrit, por aman akoma të lidhur me prindrit. Pastaj në moshën e adoleshencës kemi një ndarje pak më të theksuar, të themi, dhe një kalim drejt një pavarësie për adoleshentin. Duke qenë se i ndajmë në këto grup mosha dhe nevojat e tyre në këto momente mbyllje janë të ndryshme. Doj për shembull që nuk duhet t'i ngarkojmë shumë fëmijët me detyrime, në bazë të, siç thash, në bazë të grup moshave të ndryshme. Nëse fëmia kur është shumë i vogël nuk ka dëshirë të bëjë diçka, është i rrituri që duhet t'i shkojë mbrapa me kuptimin që të luaj, t'i lexojë një prallë, të bëj atë që do fëmia pak a shumë. Nuk është akoma mosha që t'i imponohemi me oraret tona apo me detyrimet që mund të kenë në vonë në jetë. Për fëmijët pak më të rritur ndryshon sepse fillon e kanë pranuar realitetin e shkollës, realitetin e detyrimit jashtë familjes. Pra ndryshimi është kur fëmia ka akoma realitet familjen dhe kur ka realitet jashtë familjes. Edhe fëmijët e vegjël kanë realitet jashtë familjes, siç janë çerdhet, kopshet, por është ndryshe sepse janë në një fazë tjetër zhvillimi nga fëmijët më të rritur. Kanë një tjetër nevojë dhe nuk arrin ta bëjnë akoma njësh këtë realitetin atë që kanë jashtë me atë që kanë brenda familjes së tyre. Doktoresha, informacioni është shumë i rëndësishëm, jo vetëm në këtë periudhë, por gjatë gjithë kohës, por në fakt është specifik gjatë kësaj periudhe sepse pothuajse flitet për të njëjtën temë. Si duhet dhënë informacionit tek fëmijët? A ka një mënyrë se si duhet ta përcjellim prindrit informacionin për të vegjëlit? Patjetër, sigurisht, në bazë, siç thamë, të moshës, në bazë të duhet të perceptojmë që çfarë kupton fëmia jon, çfarë di fëmia jon, çfarë do të di dhe çfarë nuk do të di. Dhe kjo mjafton t'i bëjmë pyetje të vogla, pyetje të thjeshta, t'ia themi me fjalë të thjeshta. Kur e shohim që nuk është i vëmendshëm të na dëgjojë, pavarësisht se nuk e thot nuk duhet të dëgjojë, duhet ta kuptojmë që ta ndërpresim atë që po bëjmë. Pra, është e rëndësishme të kemi shumë ne vëmendjen dhe t'i dëgjojmë dhe të marrim një lloj feedbacku nga fëmijët. Është të themi vërtet ne dim disa gjëra, për shembull në nivel teorik, si funksionojnë fëmijët, si zhvillohet fëmia nga ana morale, kognitive, motore.
por duhet të ndjekim fëmijët, nuk është gjë e keqe si kur të ndjekim pak fëmijët që çfarë duan ata, çfarë preferojnë ata. E pash shërbimin tuaj, insertin tuaj që kishit bërë, dhe shpesh dhe e kam hasur dhe në momente të tjera, fëmijët e thonë në mënyrë automatike atë që dim për situatën që ndodhin. Pra, thonë, është mësuar shumë mirë që duhet lajnë duart, nuk duhet prekim fytyrën e tjerë, por nga anë e prindërve do të ngulja këmbë që të nxjerrin diçka subjektive të fëmijës. Domethënë, ai fëmijë çfarë ndjen për atë që po ndodh. Sigurisht fëmijët nuk e kanë të thjeshtë, por nuk e kanë të thjeshtë të artikulojnë nëpërmjet fjalës. Duhet të artikulojnë nëpërmjet historive, nëpërmjet prallave, nëpërmjet vizatimeve, çfarë i vjen më përdorësh atij fëmije, cila është domethënë karakteristika specifike e atij fëmije. A mund të shkaktohej një dëmtim, le të themi në aspektin psikologjik të fëmijës, nëse jepet një informacion ose një mbingarkesë informacioni në këtë situatë? Sigurisht që do zgjedhur informacioni, po për fëmijën është e rëndësishme nga vjen informacioni. Nëse është nëna, personi që ai ka më të afërt dhe më të besueshëm, t'jeni bindur që nuk ka asnjë lloj zhvillimi kritik ndaj atij informacionit. Nëse fëmia kap nëpërmjet familjarëve një lloj informacioni që e trondit, nëna duhet t'i sqarojë. Prandaj them që një lloj kujdesi duhet për fëmijët në këtë fazë dhe për çfarë i kalon fëmijës. Sepse është e vështirë ta themi dhe për prindrit, për ata që janë të mbyllur me orë të tëra në shtëpi vetëm me fëmijët, duhet t'i mbështesim dhe ata, sepse kanë të vështirë, është e vështirë të menaxhohet, sidomos kur janë shumë të vegjël fëmia në këtë moment që ne po kalojmë, sepse ka dëshira të tjera dhe nuk mund t'i japi një kuptim, një lloj sensi asaj që po ndodh jashtë familjes së tij, jashtë ambientit të tij. Prandaj them që duhet ky lloj kujdesi nga prindri që është më i afërt, të mund në një farë mënyre ta bëj fëmijën që të mund të shprehet, të shprehë diçka të vetën, si po e përjeton ai, çfarë do të thotë për atë. Janë fjalë, unë po e them më shumë nga ana të themi e këshillave për prindrit. Për fëmijën sigurisht nuk mund t'i themi çfarë po përjeton në bazë edhe të moshës së tij, por duhet të luajmë me fëmijën dhe t'i tregojmë historira të tilla që të mund të shprehë anën emocionale. Ana emocionale, të dua ta them, prandaj për fëmijët është e rëndësishme ambienti social, kopshi, çerdhja, shkolla. Ana emocionale zhvillohet nëpërmjet kontakteve me të tjerët, me tjetrin, nëpërmjet marrëdhënieve sociale. Kjo mendoj që është pjesa më kritike e këtij momenti. Nuk ka rëndësi nëse fëmijëve në shkollë nuk bëjnë detyrat, do t'i bëjnë detyrat në një moment tjetër, do kenë kohë tjetër më të qetë mbase për t'u përqendruar. Ajo që më është kontakti social, kontakt që edhe ne nuk e dim që si do shkojë dhe si do vijojë në vazhdim. Pra duhet të bëjmë mënyrën me metodat tona, t'i lidhim me miqtë e tyre të vegjël, me njerëzit që dëshirojnë. Pavarësisht për shembull, doja të thosha edhe këtë gjë, kam shumë ankesa nga prindër, edhe nga fëmia ime shikojmë, që ka shumë të vështirë akoma lidhjen online nëpërmjet videokollit me të tjerë, nuk reziston dot. Ka një lloj, si të thuash, një lloj refuzimi fëmia me ekranin. Me ekranin duke ditur nuk arrin ta kuptoj që është e vetmja mënyrë pavarësisht se i thuhet. Për fëmijën është një mekanizëm mbrojtës, ai ka nevojë për këtë kontakt social që të jetë konkret. Nuk është akoma në fazën, flas për fëmijë të vegjël në moshën adoleshenciale, nuk është në fazën që ta përpunojë nëpërmjet mendimit këtë lloj ide apo këtë lloj interaksioni social nëpërmjet një shkrimi apo ku diun gjë tjetër që mund ta bëjnë adoleshent.
Në të ardhmen, doktore Çoku, përdorimi i teknologjisë në këtë mas që po bëhet tani për shkak se është i nevojshëm, kjo është e kuptueshme. Për të rriturit besoj është disi më ndryshe, por për fëmijët çfarë do të shkaktojë? Do të sjellë një përshtatje të tyre me teknologjinë edhe në të ardhmen, apo ka dhe efekte të tjera të cilat mund të cilësohen dhe të padëshirueshme? Atëherë, edhe këtu është e rëndësishme gjithmonë që ne të bëjmë ndarjet e caktuara, që do të thotë kemi të bëjmë me teknologjinë dhe kemi të bëjmë me abuzimin e teknologjisë, që janë dy gjëra të ndryshme. Derisa teknologjia vjen në ndihmë të mbajtjes nga ana psikologjike të fëmijës apo edhe të rriturit, mirë se të vi teknologjia na ndihmon, pra është një objekt që na shërben neve për të ecur përpara, për të krijuar jetën tonë sa më mirë që të mundemi. Marshkas nga ajo që ju thatë në pyetjen e mëhershme, pra që vërtet teknologjia të ofron, por ka limitet e saj, apo jo, nuk të lejon të përjetosh çdo gjë. Në rastin e abuzimit, po, teknologjia mbyll dhe krijon atë tërheqje emocionale, sepse si që thash pak më parë, bota jonë emocionale artikulohet, zhvillohet vetëm nëpërmjet kontaktit me të tjerët. Nëpërmjet prekjes, përqafimit, gjëra që tani shumë të ndaluara, por nëpërmjet fjalës, nëpërmjet shprehjes të diçkaje që personit i mungon dhe ka nevojë që ta bëj. Pra, abuzimi është diçka, përdorimi i teknologjisë është diçka tjetër. Për të ardhmen, Arlin, nuk di që t'ju them sepse asnjë nuk mund ta parashikoj. Që dua të them me këtë, që kur flasin ekspertët në televizion, ekspert, etimologjia e fjalës ekspert, do të thotë person që ka bërë eksperiencë për atë që flet. Dhe asnjë nga ne nuk e ka bërë për eksperiencën. Kemi ide tona, mendimet tona që si mund të jetë, imagjinatën tonë, por gjithmonë e kemi të filtruar nga historia jonë, nga ato që ne mendojmë që mund të jetë e ardhmja, siç thatë ju, përdorimi i teknologjisë, jemi në shkollë, si mund të jetë. Pra ne bëjmë parashikime. Mendoj se duhet të jemi më të qetë dhe fëmijët na mësojnë shumë gjëra. Duhet t'i dëgjojmë, duhet të udhëhiqemi në një farë forme, sepse përshtaten shumë shpejt dhe na tregojnë pikërisht aty ku ne jemi të mangët, që mungojmë diçka. Fëmijët nuk kanë nevojë të jesh perfekt, të jesh i gjithë fuqishëm, të bësh çdo gjë. Fëmijët duan të shikojnë edhe që nëna dhe baba nuk ja del edhe lodhen. Duhet të kenë dhe momente të mërzitën, s'ka si gjë të keqe, të jetë diku në një cep dhe të mërzitet, sepse nëpërmjet këtij boshllëku, të themi, fëmia zhvillon mendimin e vet personal që si mund ta kaloj atë moment. Pra nuk duhet ja mbushim kohën me çfarë do lloj lojrash apo ku di unë detyrash apo interaksione nga më të ndryshmet. Ta lëm edhe në hapësirën e vet. Kjo besoj është një thirrje më shumë për prindrit, apo jo? Sigurisht. Donald Winnicott, një pediatër dhe psikoanalist anglez, thoshte që nuk ekziston fëmia pa nënën, sidomos për fashat e vogla. Pra, një fëmijë udhëhiqet nga i rrituri deri në momentin sa të jetë i pavarur ta organizojë vetë realitetin e vet. Doktore Shalketa, a do t'ishte sugjerueshme në këtë situatë, ne po shohim që ka një lehtësim disi të masave sipas orientimit të autoriteteve, por a do t'ishte e sugjerueshme një hapësirë dedikuar vetëm për fëmijët që të kenë, le të themi, një orë liri të shoqëruar nga prindrit? Sigurisht mendoj patjetër që po. Në rast të parë, sepse nga eksperienca e vendeve tjera, nga eksperienca jonë, fëmijët janë më pak të prekur. Tani, mënyrën se si do ta evitojmë që fëmijët të bëhen portator, përcjellës, të themi, të këtij virusi,
janë nga masa që mund të marrë dhe si mund të mbrojt prindrit. Por fëmijët vetë janë më pak të themi vulnerabël përballë këtij virusit. Do gjetur një lloj forme nëpërmjet ekspertësh ta diskutojnë në bazë edhe të nevojave të fëmijës që në çfarë forme fëmijët mund të lejohen të dalin të lëvizin. Pileson do të thosha edhe po t'i përcaktojmë ku di unë një orë apo një ditë të caktuar, mund të ketë dhe më shumë grumbullime dhe më shumë rrezik. Mendoj që fëmijët të shoqëruar me prindrit dhe të themi të mbrojtur mirë mund të kenë një hapësirë më të gjerë për të zhvilluar atë në anën mendore, psikikën e tyre që është akoma në zhvillim dhe edhe kjo eksperiencë do t'i ndihmojë. Mos t'i shikojnë gjithmonë negativisht, sikur kjo që po ndodh do sjelli, nuk e dim çfarë do sjelli, do lëri sigurisht një lloj shenje te fëmijët tanë. Ky është brezi i fëmijëve tanë dhe kjo është eksperienca që u ka rënë në pjesë që të jetojnë dhe është e rëndësishme që të mundohemi ne, më shumë ne të rriturit, që ata ta shprehin sa më shumë këtë lloj ndjenje mbytëse të themi apo këtë lloj kufizimi, këtë lloj limiti që mund të ndjenjë. S'është e thënë që e ndjejnë të gjithë fëmijët. Doktoresha Alketa, edhe diçka tjetër, besoj trysnin më të madhe në këtë situatë te kategoria e prindërve, duke qenë se i përmendëm dhe më herët janë prindrit e fëmijëve me aftësi ndryshe apo jo. Besoj jeni dakord me mua këtu. Një këshill ose një apel qetësie në këtë rast, çfarë do t'ishte? Shiko, është pak e vështirë që t'i thuash një prindi që është shumë i lodhur, duhet t'jesh i qetë. Duhet të jesh, duhet të mendosh për fëmijën tënd. Ai mendon për fëmijën e vet, mendon edhe për atë që po i përcjell fëmijës së vet. Nuk është e thënë që duke bërë sikur jemi të qetë ne fëmijës i përcjellim ta mama të qetësin që bëjmë sikur jemi. Fëmija e percepton shumë mirë, edhe pa fjalë. Fëmijët janë shumë thithës të themi edhe ndaj një shikimi, ndaj një prekje të veçantë. Prandaj mendoj që të jemi sa më të qetë në këtë rast do të thotë të jemi sa më shumë vetja jonë. Sepse ne mund t'japim shumë këshilla idealiste që duhet jemi të përkryer, duhet cilemi kështu, duhet vetëm buzëqeshim, duhet flasim vetëm për çështje pozitive, por fëmijët e kuptojnë nga gjendja jonë sepse nuk do t'ishte normale që ne të ishim me të vërtet 24 orë të lumtur në një ditë, e aq më tepër në 2 muaj. Është e pamundur. Kështu që mos t'i vendosim edhe fëmijës këtë peshë që të mbajmë diçka të pamundur për kapacitetin e tyre, pikërisht për të menduar për zhvillimin e tyre. Thjesht t'ja shprehim edhe ne që edhe mami edhe babi po mërziten që po rinë në shtëpi, ka nevojë të takojnë shokët, shoqet e tyre, ka nevojë të bëjnë punën e tyre, se puna është e rëndësishme. Vetëm nëpërmjet eksperiencës direkte, kaluar dëshmis direkte, kaluar fëmijës, ata mund të marrin me të vërtet mësime më të vyera se sa mësimet e dhëna në mënyrë anonime dhe generaliste. Doktoresha Alketa Çoku, unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe gjithashtu këshillat që përcollët për shikuesit tanë. Falenderit juve dhe gjithë mirat. Megjithatë, 1 muaj izolim në të vërtet nuk është as pak një periudhë thjesht për të gjithë, për të rriturit dhe fëmijët gjithashtu. Ka momente tensioni, pakënaqësisht dhe shqetësimi. Ajo çka shohim të postuar në rrjetet sociale është një fëmijëri e gëzuar në karantinë, por kjo është vetëm maja e një icebergu që nuk duket.
Pandemia nga koronavirusi ka edhe një anë pozitive. Izolimi, ndalimi i qarkullimit, fluturimeve, solli një ulje të dukshme të ndotjes së ajrit në të gjithë globin. Edhe Tirana pati efektet menjëhershme, por kjo situatë është e përkohshme. Ndjekim një vëzhgim të bërë gjatë ditëve të karantinimit nga meteorologja jon Tanja Porja. Që në ditët e para të izolimit, kemi vëzhguar gjendjen e ajrit në qytetin e Tiranës. Vëzhgimi është kryer nga pika të ndryshme të Tiranës dhe në ditë të ndryshme gjatë marsit dhe prillit. Ndalimi i qarkullimit të automjeteve në vetëm pak ditë ka mjaftuar për të çliruar frymarrjen e Tiranës. Prania në rrugë e pak makinave të autorizuara ka bërë që ajri në Tiranë të pastrohej nga tymrat e makinave, por pluri dhe grimcat e ngurta kanë qenë të pranishme në ajër në 2-3 javët e para. I filmuar nga pika të ndryshme dhe në ditë të ndryshme, Tirana duket e pastër nga tymi dhe me sy të lirë mund të dallojmë qartë objekte në një distancë 3 deri në 4 kilometra. Në kushtet e vështira të COVID-19, lajmi më i mirë është pikërisht reduktimi i ndotjes së ajrit të Tiranës. Por gjasat janë që kjo të jetë kalimtare, dhe jo vetëm për Tiranën, por për shumë qytete të botës. Ne jemi rikthyer sot sërish duke bërë një vëzhgim në Tiranë, ku nuk kanë munguar lëvizjet pas lehtësimit masave izoluese. Të pyetur për këtë situatë, qytetarët thonë se edhe në të ardhmen duhen kufizuar lëvizjet me automjete për të pasur një ambient më të pastër edhe pas pandemisë. Ndjekim Mariglen Mullon. Prej javësh në Tiranë nuk shihen më pamje të tilla, me trafik të rënduar dhe lëvizje të shpeshta automjetesh në rrugë, pasi në këto kohë karantine është kufizuar dukshëm qarkullimi i makinave. Projekti Green Lungs ose mushkëritë e gjelbra, që financohet nga Bashkimi Evropian, konstaton se në kryeqytet është shënuar një nivel tepër i ulët i ndotjes së ajrit. Nga 11 marsi deri në 6 prill, dioksidi i azotit ka qenë 68% më pak se vitin e kaluar dhe ka përqindje më të pakët të grimcave të tjera të imta. Ulja e qarkullimit të automjeteve në Tiranë dhe rënja e ndotjes së ambientit ka ndikuar në psikologjinë e qytetarëve. Pothuajse një zëri ata mendojnë se duhen reduktuar lëvizjet në kryeqytet. Makinas duhet ekzistojnë në Tiranë se shumica 90% dalin kot me makina. Dalin shkojnë pinë kafe, po shkojnë takoj filanin, bëj këtë. Tirana ka që vogël, që është kjo makina? Tashmë u kuptua që njeriu nuk ka nevojë të qarkullojë kaq shpesh me makinë. Detyrat, punët mund t'i kryej shumë kollaj dhe pa e marrë makinën për rrugë të shkurtra. Kështu që ideja ime për të ardhmen është që të përdoren sa më pak. Ambienti është më i pastër sepse makinat lëvizën më pak, njerëzit qarkullojnë më pak, nuk ka më ndotje dhe makinat të rënda nuk kalojnë më gjë të ndotën ambientin. Se të gjithë e dim ne që jetojmë në Tiranë, që kaosi është gjatë gjithë kohës me makina, do ishte shumë mirë që ullet, do më thënë. Mendoj që efekti në ambient ka qenë shumë i mirë. Gjithë të kohë nuk është se me që nuk ka pasur më makina në qarkullim, edhe ndotja ka qenë me ullet. Mendoj që nuk është e nevojshme që makinat përdoren edhe për distanca shumë vogla, edhe nuk e di, mund të merret edhe një mas nga bashkia, nga qeveria, që mund të ketë për shembull një ditë që numri i makinave kufizohet, ullet shumë, sepse efektet kanë qenë shumë mira. Kontrollet e shpeshta dhe lejet për qarkullim e kanë ulur lëvizjen e automjeteve, të cilat bashkë me disa sektorë të tjerë të ekonomisë ndikojnë në ndotjen e ajrit. Tashmë mbetet në ndërgjegjen e vetë qytetarëve nëse do të japin apo jo kontributin e tyre që cilësia e ajrit të mos arrijë nivelet që kishte para përhapjes së koronavirusit. Si që pam edhe nga materialet e përgatitura nga kolegët tanë, ka një ndryshim të dukshëm mes kohës kur qarkullimi i automjeteve ishte i kufizuar tërësisht dhe rikthimit lëvizjes së automjeteve ndonse jo maksimalisht. Për të folur për këtë situatë, ne kemi në komunikim të drejtë për drejtë ambientalistin e Nedmato. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ishte një lajm shumë pozitiv ai që ju sapo dat, që qytetarët janë bërë ekologjistë tashmë dhe janë ndërgjegjësuar për përdorimin me karar të makinës dhe jo me zarar. Ned, bisedën me ty dua ta nis pak më nga larg, le të themi për diçka edhe më të madhe. Ka një frymarrje, një moment qetësie për tokën në të gjithë globin apo jo? Si e sheti të gjithë këtë situatë? Është një nga mësimet më të paparashikuara që nuk e kishim menduar as si ambientalist, as si organizat aktivistësh,
që nga ana psikologjike njerëzimi do mobilizohej në një situatë pandemie dhe nga kjo do përfitonte toka në një situatë shumë pak tragjedike, po nga ana tjetër dhe shumë pozitive dhe optimiste për ajrin, për tokën, për mjedisin. Do me thënë, gjurma jonë është shumë e fortë dhe është gati shkatrimtare. Me të mbyllur ne në shtëpi, gjurma jonë e ndotjes dhe shkatrimit u të kur ndjeshëm. E pam qytet me makinat, e pam të industrit që reduktuan atë babësinë e tyre ndaj tokës dhe ndaj burimeve natyrore për pak kohë. Është ky friku dhe panika që këta do kthehen dhe më tegër se më përpara për të rikuperuar kohën e humbur, dhe këtu do tregojmë shumë pak mençuri dhe do tregojmë shumë pak që kuptuam nga ky mësim i vlefshëm. Domethënë, unë si ambientalist dhe ne si organizat mendojmë që ishte një nga mësimet më të vlefshme për gjithë njerëzimin, jo vetëm për qytetin dhe për qytetarët, që kuptuan varësinë e tepërt që kishin nga makinat, domethënë një varësi e egzageruar dhe që nuk kishte më kuptim në Tiranë çdo gjë të bëhej me makinë. Por këto ditë që lëvizën me bicikleta kuptuan shumë njerëz, shumë qytetarë që bicikleta mbaro ka punë. Bicikleta mbaro ka punë duke pasur më pak stres në lëvizje, duke pasur humor më të mirë, duke kursyer dhe para ditë për ditë. Mos harrojmë që çdo qytetar që ka fikur makinën këto 2 muaj ka kursyer një shumë të madhe të konsiderueshme parash, cilat janë para që mund të shkojnë për gjëra tjera shumë të rëndësishme për shëndetin edhe për vetë familjen. Qyteti ndërkohë ka përfituar ajrin e pastër që shëndeti ne kemi, nuk ka të paguar. Domethënë, nëse flasim për shëndet, ajri i pastër është ilaçi më i mirë, është imuniteti, është mushkëria e fortë e trupit dhe na mbron. Megjithatë, me rikthimin e qarkullimit të automjeteve, ne mori fund kjo situata që ishte po e quaj e bukur për të qenë e vërtet, apo jo, çfarë mund të bëjmë ne tani në vazhdim, pra, ne si qytetarë dhe vetë autoritetet, për të patur një vazhdimsi të mirë? Duhet kemi parasysh një gjë, Tirana nuk ndotet vetëm nga makinat. Domethënë, Tirana ka vite që është një kantier ndërtimi që ndërtohet vazhdimisht. Dhe ajo është një nga arsyet kryesore që Tirana ka grimca pluri tej normave. Nuk është vetëm karboni, por janë dhe grimcat e pluhurit në Tiranë, të cilat sillin shqetësim. Të lëvizësit e parë që dolën në rrugë ishin industria ndërtimit, pastaj filluan njerëzit të lëviznin me makinat e tyre personale. Një betoniere, një makinë e madhe, kamion, do të shumë më tepër se një vetur. Njerëzit janë sensibilizuar dhe ka një, si thua, më mirë kuptim për të përdorur, si thua, ose bicikletën ose për të ecur me këmbë. Për transportin publik ka shumë pak fansa, domethënë djegës që janë, dhe këtu ka vend për të përmirësuar. Domethënë, një transport publik ekologjik do ishte trami, një transport publik ekologjik nuk është ai që kemi dhe nuk mund të mendojmë që do vazhdojmë në atë formë, sepse ajo sjell ndotje, trafik, sjell edhe shqetësim të madh për vetë transportin dhe dekurajon qytetarët që të lënë makinat dhe të marrin transportin publik. Ndërkohë, gjatë izolimit, periudhës që ishim totalisht e izoluar, pjesa më e madhe e qytetarëve, ka rënë në sy në fakt edhe një pranik grimcash që mbulonte pjesë të konsiderueshme të objekteve, automjeteve që ishin të parkuara. Është pikërisht ky shkaktarit, këta janë shkaktarët që ti sapo përmendën, ndërkohë është artikuluar dhe mënyra e pastrimit të trotuarëve. Tani mënyra e pastrimit unë e kam thënë, domethënë për momentin pastrohet me fshes, por janë me dhjetra dhe me qindra punëtorë të qytetit, cilët janë punësuar në këtë sistem të pastrimit, dhe si ambientalist ne do ishim që kjo të ndryshojë, por nga ana tjetër janë me qindra njerëz të cilët ushqehen dhe familjet e tyre mbahen me këtë punë. Kjo duhet zgjidhur. Domethënë, fshesa nuk është më mënyrë për të ngritur pluhurin 4-5, ku edhe ditët e pastra pa makina, e vetmja gjë që ndoste ishte mënyra e pastrimit të qytetit nga pluhurat. Bashkia bëri një punë të mirë për lagjen e rrugëve, për të mbajtjen pastër të rrugëve, që ne, si thua, kishim një perceptim më të qartë se çdo me thënë një qytet me pak makina, i pastër, pa pluhur, por gjithsesi në darkë kur Tirana pastrohet, gjithi kemi parë në rrugë se si fshesa e ngrë pluhurin përpjet edhe nuk është më mënyra për ta vazhduar.
është ndotja nga pastrimi dhe nga grimcat e plurit, sepse dhe makinat betoniere dhe kamionat e mëdhenj që qarkullojnë, jo të gjithë i pastrojnë gomat, jo të gjithë i respektojnë rregullat oraret, jo të gjithë janë ndërgjegjshëm. Ndërsa për sa i përket asaj që i takon qytetarëve, sepse dhe qytetarët, unë them që qytetin e bëjnë qytetarët. Nëse qytetarët kanë marrë vendimin që t'i përdorin më pak makinat, dhe shkuptova te lajmi që kishit bërë dhe ju përgëzoj se ishte shumë frymëzues, paktën për ne si aktivist mjedisit, mua më frymëzoi aq shumë qytetarë që ishin pro reduktimit dhe përdorimit makinave, domethënë që të përdoret më pak dhe të përdoret për punë reale, jo për si thua xhiro që nuk e justifikojnë. Domethënë ditët e para këtë treguan kush ishin ato makina të cilat ishin esenciale, ishin të domosdoshme dhe kush ishin pastaj që ishin për qef. Dhe aty kuptuam që nuk ishin aq shumë nevojë. Domethënë nga 200.000 makina që ne kemi, 3.000 makina ishin esenciale 2-3 ditë e para, pastaj u shtuan avash derisa u bën 10.000 e 15.000. Por në Tiranë në fundjavë që të lëvizësh me familjen, me fëmijët, me një qytet pa makina, siç e pam këtë diel, ishte shumë e bukur. Domethënë mund lëvizje i mbrojtur, kemi parasysh që këto 2 muaj pa makina rrugët kanë qenë më të paqta, ka pas më pak aksidente. Tirana ose Shqipëria ka pas raste edhe me 10 aksidente në javë, ndërsa gjithë kohë duke pas më pak lëvizje, makinat kanë qenë më pak në qarkullim, rrugët kanë qenë më të sigurta dhe për këmbësorët, dhe për ciklistët, dhe për njerëzit. Duke qenë se po flasim për automjetet, Ned, a do t'ishte mirë që të kishim një ditë në kalendar të përjavshme ose të përmuajshme, e përhershme flasë, një ditë pa makina u artikulua nga shumë njerëz në rrjetet sociale, besoj edhe kryeministrin, një reagim të tij e ke ndjekur, do t'ishte sa do ndihmonte kjo, apo do t'ishte thjesht një hap i vogël po i parë gjithsesi? Çdo ditë pa makina është një fitore për qytetin. Domethënë ajri i pastër është nuk ka çmim, nuk i vë dot në çmim ajrit pastër. Domethënë nuk thua është kështu, është ashtu. Ajri i pastër është jeta. Është shëndeti, është imuniteti, mushkëritë, zemra, sistemi nervor, energjia që kemi ose që s'kemi. Kështu që ajri i pastër nuk ka çmim. Për sa i përket qytetarëve, nuk bëhet me detyrim kjo punë. Nuk u pa edhe në mes karantinës kush kishte ato, domethënë, mundësitë e gjeti një mënyrë që të dilte me makinë, edhe për qef. Domethënë, më mirë është një ndërgjegje dhe një edukim. Qytetarët janë ndërgjegjësuar. Edukimi i biçikletës, i alternativave të transportit është mision sa i instituteve, domethënë institucioneve i bashkisë, edhe i shoqërisë civile. Ne kemi marrë një angazhim të ofrojmë kurse falas biçiklete gjithë atyre që duan të ikin punë me biçikletë. Domethënë kush e shef që e ka më pak se 3-4 kilometra rrezën e punës dhe mund të ikë për 5 minuta me biçikletë, buj rum, hajde ta mësoj të ikin punë me biçikletë. Nuk ka kuptim ndezësh makinën për 3 kilometra. Krijon trafik, krijon bllokim, krijon ndotje dhe vetë nuk je më i shëndetshëm. E ne ti angazhuar prej vitesh në promovimin e kësaj mënyre të shëndetshme të lëvizjes, asaj të biçikletës. A e nxiti kjo situatë përdorimin më të shpeshtë të saj? Çfarë vure re? Patjetër, biçikleta është mjeti më praktik i lëvizjes në situata krize, jo vetëm shëndetësore siç ishte kjo, por edhe në situata katastrofe, biçikleta ka qenë mjeti më i përdorshëm. Në këtë situatë të gjithë vendet pushtojnë kursitë e biçikletave sepse duan ta mbajnë këtë situatë. Domethënë është rasti i Gjermanisë, rasti i New Yorkut, rasti shumë qyteteve të cilat ndotjen e kishin problem dhe po shohin një oportunitet shumë të madh për të dyfishuar kursitë e biçikletave, për të shtuar ciklistët, sepse ata që e provuan biçikletën këto ditë është e vështirë që të rikthehen prapë te makina, se e kuptuan se sa punë mbaroje me biçikletë. Për të bërë pazarin është njësh, shkon merr 2 trasta mbaron punë, për dalë për të marrë pak ajër apo për t'ikur për takuar një njeri, është prapë mjeti më antistres. Domethënë më praktik dhe nuk krijon as ndotje as trafik. Por dhe ata që ecin këmbë ka nevojë që të kenë, si thua, një organizim tyrin, se Tirana ka problem dhe trotuaret, nuk është shumë e thjeshtë të lidhesh lagje me lagjen me këmbë. Domethënë ka segmente të tëra rruge ku nuk ka trotuar dhe të ecësh për një të moshuar, për një nën me karrocë, është e vështirë. Kështu që kur flasim për një Tiranë më shumë njerëzore me ajër, jo vetëm për kursitë e biçikletave, jo vetëm për transport publik ekologjik,
por dhe për gjërat minimale, trotuari të zgjerohet, të bëhet më i kalueshëm nga njerëzit, se trotuaret i lidhin lagjet, lidhin njerëzit me njerëzit. Dhe që të kemi më shumë edhe mundësi të ecim, sepse ecja, bicikleta ka shumë mënyra të cilat na ftojnë ta mbajmë ajrin e pastër. Dhe kjo ishte një mësim që kuptuam se sa i rëndësishëm është ajri i pastër. Tani kemi në dorë vetë që të marrim disa vendime, siç thanë dhe qytetarët, që shumë gjëra mund t'i bëjmë me këmbë ose me forcat tona, me bicikletë. Urojmë që mësimet që po nxjerrim nga kjo situatë ne ti vëmë në përdorim në shërbim të gjithëve ne, sepse qyteti nuk është as i 10 njerëzve, as i 500 njerëzve, është i të gjithëve. Tirana është diku tek 1 milion banor gati. Unë të falenderoj, ndërkohë të falenderoj shumë për bisedën edhe për mesazhet gjithashtu që Faleminderit shumë për ftesën dhe për gjithë reportazhin. Kreu i komunitetit musliman në Shqipëri uroi të gjithë besimtarët me rastin e nisjes së muajit të shenjtë të Ramazanit. Le ta shfrytëzojmë këtë moment për të kaluar më tepër kohë me familjen dhe të dashurit tanë, ka kërkuar kreu i komunitetit musliman Bujar Spahiu. Të nderuar besimtarë, nesër me 24 prill fillon muaji i bekuar i Ramazanit. Kam kënaqësinë dhe nderin të uroj në emrin tim personal dhe në emrin e institucionit që përfaqësoj të gjithë besimtarët musliman nga Shqipëria, trevat shqiptare, diaspora dhe më gjërë, gëzuar muajin e begat të Ramazanit. Situata e krijuar nga Covid-19 na ka detyruar që Ramazanin këtë vit ta përjetojmë kryesisht brenda një rrethi të ngushtë dhe familjar. Le ta shfrytëzojmë këtë kohë për të kaluar më shumë kohë produktive me fëmijët, që mësojmë atyre vlerat e moralit dhe të besimit. Të nderuar besimtarë, mos ta harrojmë gjatë këtyre ditëve edhe ata të cilët kanë nevojë për ndihmën tonë. Iftaret tona të përvitshme le t'i kthejmë në ndihmë për familjet në nevojë kudo. Ky muaj na sjell begati, mirësi, paqe në familjet tona dhe në mbar shoqërinë. Lut Zotin që kjo situatë e krijuar nga koronavirusi të largohet sa më shpejt. Por muaji i shenjtë i Ramazanit këtë vit do të jetë shumë ndryshe për besimtarët musliman. Për shkak të pandemisë, besimtarëve u është kërkuar që të luten në shtëpi dhe sikur më parë vendet e kultit këtë herë do të jenë bosh. E premtja do të shënojë nisjen e muajit të shenjtë të Ramazanit për besimtarët musliman në mbar botën. Por me vendet e kultit të mbyllura për shkak të pandemisë Covid-19, ky muaj i shenjtë këtë vit do të jetë ndryshe. Sheshet në Mekë dhe Medina në Arabi Saudite apo Al-Aqsa në Jeruzalem do të jenë bosh, pasi autoritetet i kanë kërkuar besimtarëve të luten në shtëpi. Për muslimanët, një pjesë e rëndësishme e muajit të Ramazanit është lutja e përditshme në xhami. Historikisht, xhamit mbushen me besimtarë gjatë këtij muaji, ka deklaruar imami Omar Sulejman. Por sipas Sulejman, besimtarët mund të luten në xhami ashtu sikurse mund të luten në shtëpi dhe lutja është njësoj e vlefshme. Gjatë kësaj kohe, kur njerëzit janë të vetë karantinuar në shtëpi për të penguar përhapjen e koronavirusit, imami Sulejman i inkurajon të gjithë besimtarët musliman të fokusohen te lutjet individuale dhe ta kthejnë izolimin në një paqe të brendshme. Kur i kërkohet njerëzve të luten individualisht, ata e kanë të vështirë pasi janë mësuar të luten pranë xhamive, tha imami Sulejman, i cili shtoi se ky adhurim virtual mund të çojë në ulje të interesit të besimtarëve për të lutur dhe se në momentin kur ata do të jenë të lirë të kthehen në xhami, nuk do të duan ta bëjnë një gjë të tillë. Një urim për besimtarët erdhi edhe nga kreu i qeverisë Edi Rama, i cili bëri thirrje për ruajtjen e distancave në këtë kohë kufizimesh. Sa më të heshtura hapat drejt xhamis, aq më kuptues zëri e ezanit teksoj Rama. Pas vuajtjes vjen lehtësi. Kjo nuk është një formulë politike, nuk është kurse si asnjë recetë qeveritare në ditë jo të lehta për ekonominë e familjes sonë shqiptare. Por është një hyrje në urimin e kësaj dite që po perëndon si një fillim i ri për motrat dhe vëllezërit muslimanë, që ta kenë të lehtë dhe të pranuar agjërimin në këtë muaj të madhërueshëm të Ramazanit, dhe po ashtu edhe për gjithë të tjerët, që pa qenë fare besimtar, mund ta gjejnë individualisht e familjarisht lehtësimin, duke kërkuar pikërisht aty ku buron dhe vuajtja e kësaj kohe të mbilarkuar. Prandaj dhe gjithashtu sa më i thjeshtuar solemniteti i iftarit të vit, aq më e pranuar lutja e akşamit, sa më të heshtura hapat drejt xhamis, aq më kuptues zëri i ezanit, pas cilit shpirti i besimit do të mbush shtëpitë e tuaja me ngazëllim gjatë iftarit si likur Temjani në pallatin e Kristalit Sulejmanit.
Mirë, flasim për zhvillimet në rajon tani, shkon në 19 numri viktimave nga koronavirusi në Kosovë. Sipas raportimeve të mediave, një 53 vjeçar nga Prizreni humbi jetën në orët e fundit. Gjithashtu janë raportuar 26 raste të reja me koronavirus në 24 orët e fundit, duke çuar kështu bilancin total në 630 prekur. Në orët e fundit u shëruan ndërkohë edhe 10 pacient. Pas disa ditëve tepër tragjike, Serbia duket se ka arritur të vendosë nën kontroll pandemin. Ky vend i rajonit numëron 134 jetë të humbura nga koronavirus dhe më shumë se 7.000 të infektuar. Për mirësim të situatës, raporton edhe Maqedonia e Veriut, vend i cili duke nisur nga nesër do të zgjasë orarin e lëvizjes së qytetarëve. Në Maqedoni janë 41 raste të reja për një total për 1.300 të infektuarish, ndërsa viktimat janë 56. Greqia është një tjetër shtet i rajonit që po menaxhon më së miri emergjencën shëndetësore. Ky vend raporton 125 viktima dhe 2400 të infektuar me COVID-19. Në Kosovë, deri më tani janë shënuar 19 viktima nga koronavirusi, ndërsa të prekurit janë 630, por për të mësuar më shumë për situatën më të fundit atje, ne do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me mikrobiologun Lul Raka. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje nga Kosova. Si po shkon situata në Kosovë, sipas jush? Duket se ka një rënje të rasteve të reja. Po, ditëve të fundit kemi ulje të rasteve, kurse duket se pikon numrin më të madh të rasteve të matër të vërtetuar brenda ditës se kemi pas me 12 prill, edhe prej asaj dite numri i rasteve është në rënje e sipër. Ju e përmendët që kemi 630 raste deri tani, gati e kemi mbërë Shqipërinë, edhe pse rasti i parë te na është 2 javë pas Shqipërisë. Me 19 të vdekur, fatkeqësisht sot ka vdek një pacient në klinikën infektive. Deri tani i kemi kryer në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës janë kryer 5372 teste dhe janë kontaktuar prej fillimit deri tash 6700 njerëz, 6000 persona të kontaktit të afër. Doktor Raka, kemi 630 persona të infektuar në Kosovë dhe ju e përmendët në fillim që rasti i parë është regjistruar 2 javë pas Shqipërisë. Në gjykimin tuaj dhe nga studimi ose vërtetimi që i keni bërë virusit, sjelljes së tij në Kosovë, si ka qenë ai? Ka qenë agresiv? Çfarë mund të thoni deri tani? Mund të themi se është brenda parashikimeve. Edhe synimi kryesor i autoriteteve shëndetësore edhe i punëtorëve shëndetësor ka qenë, edhe jo vetëm joni, por e gjithëve, është që lakorja mos ta pret kapacitetin menaxhues të institucioneve shëndetësore. Edhe për momentin ajo ka qenë relativisht e sheshtë. Edhe kemi pas ku për riorganizim, për blerje të pajisjeve personale të mbrojtëse, për sigurim testeve, edhe pse testet janë pamjaftueshme për shkak se është kërkesë e jashtëzakonshme sot në botë. Por megjithatë situata është e menaxhueshme. A kishte një skenar në fillim të pandemisë në Kosovë? Çfarë numrash parashikoheshin në fillim, pra pas kësaj periudhe në cilën ndodhemi? Fillimi ka qenë i panjohur, sikur për të gjitha vendet ka qenë një e panjohur e madhe, mirë po me kalimin e ditëve, parafërsisht e kemi ditë se çfarë vlere të lakurës do ta kemi, edhe fatmirësisht thashun ajo lakore nuk i ka tejkalu kapacitetet menaxhuese, kur dihet se në Kosovë ne nuk kemi më shumë se 100 respiratorë në dispozicion. I kemi edhe disa sektorit privat të cilët kanë ofruar ndihmë. Mirë po, në një ngarkesë të madhe me pacient, në një tejkalim të rasteve, ne kemi po shembuj të Italisë dhe të Spanjës, kemi punu që mos na ndodh ajo, edhe me popullatën në vedisim, edhe me punëtorë shëndetësor, edhe me të gjitha nivelet, në mënyrë që të gjithë bashku ta tejkalojmë shumë ma lehtë, me sa më pak dome, me sa më pak viktima. Doktor Raka, flitet që koronavirusi, COVID-19, është një virus inteligjent dhe ka aftësi të forta për të përshtatur. Duke qenë se vëmendja në momentet që flasim i shkon javëve apo muajve në vijim, çfarë parashikimesh mund të bëhen? Po tash ne jemi në izolim prej 10 ditë,
në izolim të plot, domethënë, me lëvizje të kufizuara të kryefamiljarëve vetëm për furnizim në ushqim dhe barna. Edhe rezultatet e këtij izolimi do të shihen edhe në ditën e vjem, domethënë do të kemi numër të rasteve i cili është i menaxhueshëm edhe për klinikat infektive, edhe për institucionet shëndetësore në përgjithësi. Këto kufizime do të jenë deri me 4 maj. Mirë po, pas 4 majit duhet ta kenë qartë qytetarët e Kosovës, por edhe tjera ka kudo, që distanca sociale, masat parandaluese do të vazhdojnë të vlen, kuptohet që do të ketë një farë lehtësimi të kufizimeve, të lëvizjes njerëzve, mirë po masat parandaluese dhe distanca duhet të vazhdojnë sepse mund të ballafaqohemi me valën e dytë. Ne kemi pa shembujt e shteteve të tjera të cilat janë në fazën e dytë. Singapore, për shembull, i cili ka qenë një prej shembujve pozitiv të menaxhimit të epidemisë, në cilin brenda një dite u shfaqën diku 1400 raste në një konvikt për shkak të mbingarkesës me njerëz dhe për shkak të higjienës pamjaftueshme. Prandaj ne duhet të kthehemi, domethënë gradualisht në largimin e disa prej masave kufizuese, mirë po ky kthim duhet të jetë i kujdesshëm në mënyrë që vala e dytë mos na godet edhe të jemi më të përgatitur. Ka shumë informacione këto kohë, ju besoj jeni në dieni dhe kjo është arsyeja për cilën kontaktojmë me ju, cilët jeni në balë të parë dhe jeni më pranë termave shkencore dhe njohjes më reale të virusit. Po flitet, doktor, që COVID-19 është një virus inteligjent, ka aftësi përshtatse dhe mund edhe të gënjej imunitetin tonë. Çfarë mund të thoni realisht? Çfarë virusi është ky? Ajo që na brengo është inteligjent, gjithsesi, ajo që na brengos më së tepërmi, edhe ne edhe mbar botën, është mundësia dhe respektivisht përhapja e infeksionit prej personave asimptomatik, që nuk zhvillojnë simptome. Kjo përqindje është e ndryshme, deri tash në vende të ndryshme të botës. Në Kosovë, fatkeqësisht këto informata nuk i kemi, sepse nuk e dim sa persone i kemi asimptomatik, sepse për shkak të kapaciteteve të kufizuara diagnostike, prioritet diagnostikës kanë pas pacientat të cilët kanë zhvilluar simptome. Mirë po e dim që pikërisht njerëz që nuk zhvillojnë simptome, ose ato që zhvillojnë simptome, mirë po 2 ditë para shfaqjes simptomeve kanë përqendrimin më të madh të virusit, ato janë më të rrezikshme për rrethin, sepse nuk mbrohen, nuk respektojnë distancën sociale, e nuk respektojnë distancën as familjarët e tyre ose miqtë e tyre të cilët qëndrojnë pranë. Edhe ka plot raste të tilla, domethënë edhe në komunitet, mirë po fatkeqësisht ka edhe në institucione shëndetësore. Edhe në një takim që e patëm para 2-3 ditëve, u përmend edhe rasti për shembull i shfaqjes së infeksioneve në Spitalin Universitar të Gjenevës, që është shembull i kontrollit të infeksioneve, i cili ka ardhur deri te stafi shëndetësor për shkak të mos mbajtjes së distancës së stafit shëndetësor në kafeteri. Gjatë momentit kur kanë pi kafe ose në pauzë, që kanë qenë duke ngrënë bukë. Prandaj personat asimptomatik janë, si them, faktori që i frynë më së tepërmi ditëve të sotit, numrit edhe faktori më i paparashikueshëm, edhe më i vështirë për me adresu. Rikthimi apo një valë e dytë e virusit në muajt pasardhës, sipas analizave apo kalkulimeve tuaja, do të jetë një virus ose një valë më e egër, çfarë mendohet? Nëse mendon për valën e dytë pas masave të kufizimit, nuk do të jetë se në fakt flas për atë që po edhe në rang ndërkombëtar tashmë po flitet për muajt shtatore më pas, pra një valë e muajve të vjeshtës. Po muajt e vjeshtës janë 2 faktorë të rëndësishëm. Një faktor i rëndësishëm i pafavorshëm është fakti që në shtator, domethënë muajt e vjeshtës, COVID-19 do të bashkëjetojë me virusin e gripit. Gripin sezonal, e qartë. Po, me gripin sezonal dhe do t'i kemi 2 armiq të përbashkët. Elementi tjetër pozitiv është se deri në shtator, tetor, deri në sezonin e vjeshtës, një pjesë e konsiderueshme e popullatës është prekur dhe do të krijon imunitet. Nuk do të preket në shtator edhe në tetor, edhe gjatë 3 sezonës së vjeshtës edhe dimrit. Kjo është e para. E dyta, deri në vjesht, të gjitha sistemet shëndetësore, të gjitha shtetet kanë kohë për të forcuar, për të përforcuar rradhët e tyre edhe me diagnostik, edhe me kapacitetin njerëzore, edhe me parandalim, edhe me identifikim, izolim edhe gjurmim të rasteve të kontaktit.
Do me thonë, do të na gjej shumë atë përgatitur se sa që na ka gjetë në valën e parë. Edhe mendoj që këto janë argumente të mjaftueshme që na mundsojnë që ta përballojmë ma me lehtësi dhe me sukses valën e dytë. Edhe deri atëherë gjithsesi do të kemi një pasqyrë më të qartë edhe me përqindjen e popullatës së prekur, sepse do të kemi mundësi të bëjmë testet rapide, kuptohet të cilat janë valide, me të cilat secili shtet, edhe Kosova edhe Shqipëria, do të dinë se ku është, çfarë shkallë të imunitetit ka kriju popullata e vet. A po zhvillohet në Kosovë, doktor, testi, analiza serologjike? Jo, momentalisht jo, mirë po unë mendoj që sa më herët duhet përgatitet edhe sa më herët duhet filloj përdorimi këtyre testeve, të cilat kuptohet kanë sensitivitet, duhet kishin sensitivitet dhe specifitet mbi 90%, sepse në treg ka gjithfar testesh, edhe duhet shtetit t'i siguroj testet të cilat janë valide, edhe të cilat kanë saktësi të konsiderueshme, në mënyrë që mos marrin vendime të gabuara, sepse ma keq se mungesa e testimit është me testu një test keq. Nga aspekti i saktësisë. Ju jeni pro atyre që përkrajnë atë pjesë debatit pra numrin më të madh të testeve. A vlen ende ky debat pra niveli i lartë i testimeve, doktor? Këtu nuk ka debat. Nuk ka kurfar debati që duhet ketë teste më shumë. Mirë po, edhe ato e sugjerojnë gjitha institucionet. Mora shkas në fakt nga Shqipëria, ku disa javë më herët dhe aktualisht, edhe pse jo aq sa në fillim i fort, po ishte ky debat për numrin e testimeve. Shqeqoni, edhe në Shqipëri edhe në Kosovë, më duket që na kemi testime për 1 milion banor, pak më shumë se Shqipëria deri tash. Mirë po, kjo nuk varet për standardeve. Sepse standardet i dim, ekspertët e fushës, edhe mikrobiologët, edhe infektologët, edhe epidemiologët, e din që sa ma shumë teste, aq ma mirë. Mirë po, sot, edhe Kosova, edhe Shqipëria, edhe gjitha shtetet tjera, pjesa maj madhe e shteteve tjera, ballafaqohen me mungesë të testeve për shkak të kërkesës së madhe. Dhe testet shtetet të cilat i prodhojnë, nuk i shesin, sepse i mbajnë për vete. Edhe kjo është problemi. Problemi do me thonë është që nuk është problem për para, buxhet kemi, për mi ble. Mirë po s'ka teste. Edhe kjo është problemi. Edhe me këtë problem, edhe me mungesa, jemi ballafaquar edhe na dhe Shqipëria dhe gjitha shtetet dhe më të zhvilluara me mungesë edhe të pajisjeve personale të mbrojtëse, edhe testeve. Do me thonë kjo është një prej sfidave kryesore gjatë pandemisë. Ju thoni që kjo është arsyeja kryesore po e cilësoj ende një debat, pra e debatit të testeve, nuk është pra një metodologji apo një qasje ndaj situatës. Po flas për Kosovën, po Shqipëri, ekspertat, kolegët e mi të nderuar cilët i përshëndes edhe i njoh, edhe me cilin kemi bashkëpunuar në kohë gjatë, për Kosovë problem është mungesa e blerjes testeve, jo e kapaciteteve njerëzore. E qartë. Ndërkohë, ju pyeta pak më herët, doktor, ju thatë që ekziston një rrezik i dyfisht edhe për shkak të gripit sezonal. Një nga kolegët tuaj në Tiranë, zotin Plum Pipero, e pyeta për të njëjtën gjë. Ekziston mundësia, nëse mund të më jepni disa detaje më shumë, të një mutacioni, një bashkimi, është ky i mundshëm në aspektin biologjik i Covidit dhe gripit sezonal? Unë fillimisht e përshëndes mikun tim të vjetër, Plum Pipero, e dëshiroj sukses në punën e tij të jashtëzakonshme. Lidhur me mutacionet janë fenomen natyror që ndodhin në natyrë mikrobe edhe në virus, edhe se çka do të bëhet tama nuk mund të parashikoj. Por nuk e hidhni poshtë ama. Ju pyetet për mutacion kombinim grip me Covid, me virusin SARS-CoV-2. Po. Nuk mund të parashikojnë, a mund të ketë kryqëzim të viruseve të mutacioneve të tyre, po kjo është fushë e cila është e panjohur, sikurse shumë të panjohura tjera me këtë virus, po unë mendoj se mutacionet do të jenë brenda virusit, e shumë a pak do të ketë ndërveprim mes tyre. Do me thonë, gripi i ka ato kapacitetet, i dim çfarë kapacitetet mutacioneve ka gripi, çfarë ndryshimeve gjenetike dhe të mëdha dhe të vogla, po për kryqëzim tyre unë nuk mund t'jap vlerësimtar, sepse kjo është fushë me shumë të panjohura. E qartë. Doktor Lul Raka, unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe ju uroj një mbrëmje të qetë. Faleminderit edhe juve për ftesën edhe gjitha të mirat.
Përmirësim gradual në Itali, ku edhe pse numri i jetëve të humbura në 24 orët e fundit është thuajse i ngjashëm atë një ditë më parë, optimizëm ka prej numrit të lartë të pacientëve të shëruar dhe që kanë lënë spitalet. Me vendin fqinj që po përgatitet për fazën e dytë, qeveria ka përgatitur një plan për rihapjen e transporteve, ku përplasjet nuk mungojnë në fakt, kryesisht me kompanitë e avionëve. Sistemi shëndetësor në Itali vijon përmirësimin gradual gjatë orëve të fundit, më shumë se 3.000 pacientë infektuar me COVID-19 janë shëruar dhe kanë lënë spitalet. Rënje pësoi edhe numri i pacientëve në terapi intensive. I lartë mbetet numri i viktimave edhe pse thuajse në të njëjtin nivel me një ditë më parë. 464 persona humbën jetën në 24 orët e fundit, duke e çuar bilancin total në më tepër se 25.000 të vdekur. Që prej nisjes së pandemisë në shtetin fqinj janë infektuar me koronavirus mbi 189.000 persona. Në total janë testuar më tepër se 1 milion italian. E mes shifrave të fundit, transporti është një fushë e rëndësishme e jetës së përditshme të qytetarëve. Qeveria italiane ka përgatitur një plan se si mund të bashkëjetohet me pandeminë koronavirus dhe të mos pengohet lëvizja e lirë. Për fazën e dytë nuk do të ketë kontrollim të biletave të trenave, ndërsa udhëtarët në avion do të jenë të detyruar të mbajnë doreza dhe maska mbrojtëse. Gjithashtu do të ketë matje të temperaturës së pasagjerëve në nisje dhe mbritje. Natyrisht që do të ketë edhe dezinfektim të vazhdueshëm të hapësirave në avion, ndërsa në stacionet e trenave apo metrove po mendohet të udhëzohet lëvizja e udhëtarëve me sens unik. Biletat e printuara do të eliminohen për t'i lënë vendin atyre digjitale. Një ndër udhëzimet që po shkakton polemika është ajo e distancimit social. Kompanitë e fluturimeve po kundërshtojnë me forcë lënien e vendeve bosh në avion, duke theksuar se në këtë mënyrë nuk justifikohet kosto e udhëtimit. Por mos respektimi i masave të reja mund të çojë deri në pezullimin e sistemit të transportit. Koronavirusi është një sfidë për Europën dhe demokracinë. Deklarata vjen nga kancelarja gjermane Angela Merkel, e cila tha se vetëm me respektimin e masave të reja do të ndodhë rikthimi në normalitet. Europa po përballet me periudhën mos sfiduese të saj që prej luftës së dytë botërore. Deklarata vjen nga kancelarja gjermane Angela Merkel, e cila komentoi situatën aktuale me emergjencën shëndetësore të shkaktuar nga pandemia koronavirus. Duke folur nga dhoma e ulët e parlamentit, zonja e hekurt tha se vetëm me disiplinë maksimale mund të ndodhë rikthimi në normalitet dhe garantimi i një jetese të sigurt. Niemand hört es gerne. Askush nuk dëshiron ta dëgjojë, por është e vërtetë. Ne nuk po jetojmë në fazën finale të pandemisë, por jemi në nisje të saj. Duhet të bashkëjetojmë me virusin për një kohë të gjatë. Merkel tha se masat e reja janë të nevojshme për të shmangur izolimin e plot të banorëve. Nuk duhet të shpërdorojmë ato që kemi arritur, shton kancelarja, teksa vlerëson efikasitetin e lartë të sistemit shëndetësor të Gjermanisë dhe asistencën e forcave të armatosura në këtë përpjekje kombëtare. Ajo tha se Europa duhet të fuqizoj kapacitetin prodhues të pajisjeve të specializuara mjekësore, në vend që të varet në furnizimet globale, treg i cili është kurrur ndjeshëm nga kërkesa e lartë. Ndër të tjera, Merkel vlerësoi dhe kontributin e Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe konfirmoi mbështetje të palëkundur ndaj saj. Ndërkohë, Gjermania numëron më shumë se 5.000 viktima nga virusi pandemik dhe mbi 150.000 të infektuar. Me urdhër të qeverisë federale, qytetet po i rikthehen normalitetit gradualisht, por sigurisht duke respektuar disa masa kyçe. Gjermania ka bërë të detyrueshëm përdorimin e maskave mbrojtëse në publik në të gjithë territorin e saj. Një masë tjetër themelore është dhe respektimi i distancimit social. Spanja vijon me lehtësimin gradual të masave kufizuese, ndërsa shifrat ditore nga pandemia koronavirus mbeten në nivel. Franca është shteti i 4 me goditur në botë. Qeveria e Parisit kërkon më shumë kujdes në vlerësimet e mjekëve, pasi ditë më parë pohuan se duanpirësit janë më pak të rrezikuar nga COVID-19. Spanja ruan e curinë e ditëve të fundit në pandemin koronavirus. Në 24 orët e fundit u shënuan 440 viktima dhe në total virusi u ka marrë jetën më shumë se 22.000 personave, që prej fillimit të pandemisë në Spanjë janë infektuar më tepër se 200.000 vetë, prej të cilëve 89.000 janë shëruar. Autoritetet konfirmuan se COVID-19 hyri në vend në muajin shkurt përmes 15 rrugëve të ndryshme. Qeveria e Madridit do të nisë lehtësimin e masave kufizuese nga kjo fundjavë, ku do të lejojë minorenët poshtë 14 vjeç që të dalin në rrugë për 1 orë në ditë
ditë, por të shoqëruar nga një i rritur dhe vetëm 1 kilometër larg shtëpisë. Sigurisht nuk lejon ata që kanë temperaturë, simptoma të virusit apo që janë në karantinë. Ndërkohë Franca po kalon situatë tepër të vështirë nga Covid-19. Pandemia ka shkaktuar më shumë se 21.000 viktima në këtë shtet, i cili renditet në vend të 4 në botë sa i përket fatalitetit. Në bazë të dhënave të raportuara nga qeveria franceze, ka shënuar rënje numri pacientëve në terapi intensive, si dhe ai i rasteve të reja. Përkatësisht të infektuarit me Covid-19 janë 157.000 dhe prej tyre 5.200 janë në përkujdesje intensive. Drejtori i Agjencisë Shëndetësore Jérôme Salomon kërkoi më shumë kujdes në vlerësimet zyrtare, pasi një spital në Paris deklaroi se duanpirësit janë më pak të rrezikuar nga koronavirusi i ri. Pretendimi i tyre u bazua në vëzhgimin e 350 pacientëve të prekur nga Covid-19, ku vetëm 5% prej tyre ishin duhanpirës. Salomon e konsideroi interesante këtë të dhënë dhe kërkoi një studim më të detajuar lidhur me faktin se nikotina mund të frenojë virusin të prek receptorët e qelizave, përpasoj duke ngadalësuar përhapjen në trupin e njeriut. Kjo ishte një tjetër ditë kyçe për Bashkimin Evropian. Liderët e bllokut janë mbledhur për të disatën herë me anë të videokonferencës për të arritur dakordsinë për masat kundër krizës ekonomike të shkaktuar nga pandemia. Një fond prej 300 miliardë eurosh për rimëkëmbjen nga kriza shëndetësore është një prej propozimeve kryesore të përfshira në një dokument të brendshëm të Komisionit Evropian. I ashtu quajturi Recovery Fund do t'i shtohet bilancit 6 vjeçar nga viti 2021 deri në 2027 për një total prej rreth 2 trilion eurosh që do të mobilizohen për t'u dhënë hovë ekonomive më të prekura. Samiti, gjatë së cilit do të diskutohet për fazat e para të paketës së shpëtimit, pritet të dominohet nga ndasit, ndërsa krerët e shtetet anëtare nuk bien dakord mbi çështjen e financimeve të përbashkëta. Kryeministri italian Giuseppe Conte kërcënon se nëse kërkesat për ndarje të barrës financiare nuk do të gjejnë përkrahje, bloku do të rrezikojë shpërbërjen. Gjysma e viktimave nga pandemia koronavirus në Evropë janë regjistruar në qendrat e përkujdesjes për të moshuarit. Alarmi vjen nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, teksa bilanci në të gjithë botën ka arritur në mbi 2.600.000 të infektuar dhe mbi 184.000 viktima. Drejtori rajonal i OBSH-s për Europën, Dr. Hans Kluge, kërkoi më shumë testime dhe përpjekje më të mëdha për të shpëtuar të moshuarit në parazile. Ata që po vdesin në azile nga Covid-19 kanë të drejtën të ndiqen dhe të marrin kujdesin e nevojshëm, duke përfshirë lehtësimin e simptomave me ilaçe adekuate të rrethuar nga të dashurit e tyre. Njerëzit e përkushtuar, të dhemshur që punojnë në ambientet e kujdesit afatgjat, të cilët shpesh janë të nënvlerësuar, të paguar pak dhe të pambrojtur, janë heronj të heshtur të kësaj pandemie. Duhet të bëjmë gjithçka që mundemi për të siguruar që këta punonjës të kenë pajisje mbrojtëse personale dhe pajisje të tjera thelbësore për të mbrojtur veten dhe ata për të cilët përkujdesen. Jemi sërish në transmetim të drejt për drejt. Prej disa minutash kemi nisur të flasim për situatën në rajon dhe në përbot, ku do të përditësohemi tani nëpërmjet shifrave të përcjella nga Universiteti Amerikan John Hopkins, hartë dhe grafik të cilës ne jemi referuar gjatë gjithë këtyre mbrëmjeve informative gjatë ditarit special kushtuar koronavirusit. E kemi thënë dhe nëpërmjet materialeve tona informative që tashmë në rang global të infektuarit me Covid-19 i kanë kaluar shifrën 2.600.000. Aktualisht, sipas përditësimit fundit të kësaj harte dhe të këtij bloku informativ që përcillet nga Universiteti Amerikan, jemi në 2.682.225 të infektuar. Pra, bëhet fjalë për shifër globale. Në të gjithë botën është kjo shifra e të infektuarve. Numri i jetëve të ndara, pra janë këto kategoritë e shifrave që përcillen, totalit infektuarve, personat e shëruar, jetët e humbura dhe gjithashtu në vendet të ndryshme, ato që e raportojnë, sepse jo të gjithë e bëjnë këtë, raportohet dhe numri i testeve të zhvilluara. Po ndërkohë, në rang global, ju lutem kolegëve në regjit më mundsojnë edhe një herë, jetët e humbura janë 187.330 në të gjithë botën. Kjo është shifra e përditësuar deri në këto momente, ndërsa të shëruarit raportohet se janë 732.647. Pra pjesa tjetër, sipas një logjike, janë të infektuar
aktiv. Shohim ndërkohë John Hopkins, Universiteti Amerikan, bën dhe atë që ne kemi cilësuar si klasifikim, në një farë mënyrë ashtu është, sepse sipas numrave bëhet një renditje se cili shtet është më i prekuri dhe më pak i tillë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës prej javësh tashmë janë vendi më i prekur me numrin të infektuarve në të gjithë botën. Përpara se të shohim numrat konkret nëpërmjet hartës në qendër të kësaj grafike, shohim se si është i shpërndar virusi dhe shtetet apo qytetet më të prekura të Amerikës, pjesa lindore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe shteteve që bëjnë pjesë në të, duket në qartë nëpërmjet ngjyrës së kuqe që janë më të prekurat nga e gjithë pandemia dhe sipas raportimeve që sigurisht edhe mediat globale apo ne kemi bërë gjatë gjithë kësaj periudhe, New Yorku shihet dhe është parë dhe aktualisht është njolla dhe vatra më problematike apo zona më shqetësuese në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Aktualisht atje numërohen mbi 856.000 të infektuar, jemi në shifrën e jetëve të humbura aktualisht mbi 47.000, ndërsa të shëruarit janë mbi 78.000, konkretisht 78.339. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka dhe transparencë, në fakt bëhet e ditur dhe numri i testimeve totale që janë zhvilluar deri më sot. Testimet, ashtu siç kemi folur nëpërmjet ftuarve, të intervistuarve tanë, janë një temë debati ose një problem në shumë shtete ose në të gjithë shtetet cilat janë prekur nga koronavirusi, por ndërkohë shohim se çfarë ka ndodhur në Amerikë. Deri më sot janë thuajse 4,5 milionë teste zhvilluara në të gjithë vatrat e koronavirusit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe gjithashtu raportohet edhe për numrin e personave të cilët aktualisht për momentin janë të hospitalizuar, pra të shtruar në spital. Janë mbi 122.000 të tillë që po marrin trajtim në spitalet amerikane në shtetet ndryshme. Kjo është situata dhe pasqyra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Spanja ka kaluar prej ditësh mbi një javë atë raportin me Italinë, e cila më herët ishte epicendra dhe shteti evropian më problematik pas Kinës, nga po raportohet se erdhi virusi. Spanja raporton 213.024 të infektuar deri në momentet që flasim. Kjo gjykohet se është një shifër zyrtare, është një raportim autoritetesh mjekësore në Spanjë, ashtu si edhe në shtetet e tjera të cilat raportohen në këtë grafik dhe këtë blok informacionesh, ndërsa jetët e humbura në Spanjë janë 22.157 si pasojë e COVID-19-s. Thuajse 90.000 raportohet se është shifra e personave të shëruar ose ata që cilësohen si të rekuperuar tashmë. Kjo është pak a shumë situata në Spanjë. Do të kalojmë tek Italia, e cila ka një numër tjetër më të lartë, pra ka një raport ku është më e goditur, është tek numri i jetëve të humbura. Në Itali raportohen më shumë të tilla, ka kaluar shifra 25.000 të vdekurve, është 25.529, por ndërkohë numri të infektuarve në Itali është gati 190.000 të prekur nga COVID-19 në të gjithë Italinë. 57.576 raportohet nga mbrojtja civile italiane, autoritetet shëndetësore atje, numri i të shëruarve, pra atyre që cilësohen si të rekuperuar. Italia, sipas shifrave dhe renditjes që Universiteti Amerikan John Hopkins bën, është e treta në vendin e 4 sipas shifrave të numrit të prekurve, të infektuarve, pra jetëve të humbura dhe testeve apo atyre që janë shëruar nga e gjithë kjo situatë, është Franca, pra në vendin e 4 të kësaj renditjeje, ku numërohen 157.135 persona të infektuar. Kujtojmë që Spanja dhe Franca në raport me Italinë ishin shumë brapa, le të themi 2 apo 3 javë më herët, me numrin e të infektuarve, gjithashtu jetëve të humbura dhe sigurisht dhe personave të shëruar. Në Francë, ndërkohë ku jemi ndalur, numërojnë mbi 157.000 persona të infektuar
dhe mbi 21.000 jetë të humbura si pasojë e COVID-19. Autoritetet shëndetësore në Francë ndërkohë raportojnë se 42.762 persona ja kanë dalë, ja kanë poshtur COVID-19 dhe tashmë cilësohen si të shëruar apo të rekuperuar. Gjermania është vendi i 5 i klasifikuar në këtë renditje sipas shifrave të raportuara nga autoritetet atje. 151.000 mbi këtë shifër, pra diçka më shumë se kaq është numri i infektuarve në Gjermani, por shifra më domethënëse nga fillimi i kësaj situate deri më sot në Gjermani, pra raportohet të jetë numri i jetëve të humbura në raport me shtetet e tjera dhe atë se çfarë po ndodh në Itali, në Spanjë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjermania ja ka dalë mban të mbajë një numër tepër të ulët të jetëve të humbura. Shikoni, janë 5.367 jetë të humbura, që është shumë më e ulët nga çfarë raportohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo në Spanjë dhe Itali, për të cilat ne folëm pak më herët. Shifër do më thënë se është edhe ajo e jetëve ndjes personave të shëruar, pra nga 151.000, 103.000 janë raportuar si të shëruar dhe të rekuperuar. Gjithsesi, po flasim për një shtet shumë të fuqishëm, ekonominë më të madhe të Europës dhe një nga më të fortat në botë. Kemi një shifër mjaft të lartë edhe të personave të shëruar nga gjithë pandemia me COVID-19, pra këto ishin shifrat që raportohen nga autoritetet në Gjermani. Një shtet i cili hasi shumë debate në nisje të pandemisë dhe ardhjes së saj në Europë ishte Anglia, Mbretëria e Bashkuar, ku pati një qasje që ngjalli shumë debate në fillim, pra mënyra se si do të zhvilloheshin hetimet epidemiologjike apo testimet. Në Mbretërinë e Bashkuar aktualisht raportohen 139.226 persona të infektuar, ka patur rritje goxha të mëdha shifrat e të infektuarve në Britani. Gjithashtu është rritur dhe numri i jetëve të humbura, por në raport me vendet tjera është disi më i ulët, 18.791 është numri i jetëve të humbura deri më sot në Britaninë e Madhe, por ajo që ka të bën përshtypje është dhe numri i të shëruarve, personave të rekuperuar, është mjaft i ulët në raport me shifrat e tjera apo ato se çfarë flitet ose shihet në shtetet të tjera të Europës apo të botës. Janë 712 personat që janë shëruar nga COVID-19 në Britaninë e Madhe. Turqia është një nga shtetet që ka patur pak vëmendje në nisje të pandemisë, ardhjes së saj nga Kina në Iran dhe më pas drejt Europës. Kishte një numër shumë të ulët të infektuarve Turqia në nisje të gjithë kësaj situate, por sot shohim se çfarë ndodh. Ka kaluar shifrën 100.000, aktualisht është në 101.790 të infektuar e gjithë shteti turk, ku gjithashtu janë shënuar dhe 2.491 jetë të humbura deri më sot. Kjo ishte situata edhe në Turqi, ku gjithashtu raportohen 18.491 persona të shëruar dhe të dalë nga spitalet apo të hospitalizimi. Irani është një shtet tjetër cili do t'i referohemi dhe shifrave nga të cilat raporton. Janë 87.026 infektuar. Irani, le të themi, gjatë javës fundit apo 2 javëve të fundit ka mbetur në një pozicion ku nuk ka patur shumë ndryshime sa i takon numrit të infektuarve, ndërsa numri i jetëve të humbura në këtë shtet është 5.481 dhe 64.823 është numri i personave të shëruar ose siç cilësohen ndryshe të rekuperuar. Kaq për hartën e Universitetit Amerikan John Hopkins, do t'i rikthehemi mbase më vonë për të patur një përditësim tjetër për shkak se janë shifra që lëvizin nga momenti në moment. Do të flasim për të tjera zhvillime nga bota, do të ndalemi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atje, presidenti amerikan Trump firmosi urdhrin ekzekutiv për të bllokuar emigracionin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për 60 ditë, ndërsa nuk mungojnë polemikat për mënyrën e menaxhimit të pandemisë.
Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbeten vendi më i goditur i botës nga pandemia COVID-19. Më shumë se 800.000 vet janë infektuar nga virusi i ri, ndërsa kanë humbur betejën më të mbi 46.000 persona. Janë shfaqur edhe fakte alarmuese se administrata e presidentit Donald Trump po largon më njanë shkencën në luftën kundër koronavirusit. CNN raporton pretendimet e një zyrtari të lartë që punonte në gjetjen e një vaksine, se puna e tij është anashkaluar gjatë përpjekjeve për të promovuar ilaçin e propozuar nga kreu i Shtëpisë së Bardhë. Trajtimi i pacientëve me kurën e propozuar nga Trump është konsideruar me efikasitet të lartë nga mediat konservatore amerikane, edhe pse diçka e tillë nuk është konfirmuar asnjëherë zyrtarisht. Presidenti Amerikan duket se po e përdor më së miri këtë emergjencë për të zbatuar politikat e tij elektorale. Trump nënshkroi një urdhër ekzekutiv duke pezulluar emigracionin në Shtetet e Bashkuara për të paktën 60 ditë. Do të sigurojmë amerikanët e papunë se do të jenë të parët në listën e vendeve vakante sapo ekonomia të rihapet. Pavarësisht kësaj, administrata amerikane njoftoi lëvrimin e $270 milion për të ndihmuar vendet e tjera në betejën me koronavirusin e ri. Nga kjo shumë nuk do të përfitojë Organizata Botërore e Shëndetësisë. Organizata Botërore e Shëndetësisë qartësisht dështoi gjatë kësaj pandemie. Megjithatë, OBSH mbrojti vendimin e saj, duke theksuar se shpallja e gjendjes së emergjencës është bërë në kohën e duhur. Do të shkojmë me komunikimet tona të drejtë për drejta në Kanada, pikërisht në Toronto, ku do të bisedojmë me mjekun neurokirurg Erion Musabelliu, i cili është edhe kërkues shkencor pranë Universitetit të Torontos. Ju përshëndes, doktor Musabelliu. Arlin, mirë mbroma, mirë se ju gjeta, përshëndetje edhe teleshikuesve tuaj. Si më dëgjoni? Ju dëgjoj qartë, faleminderit që jeni me ne. Doktor, si po e përballon Kanadaja këtë pandemi? Çfarë situate ka atje në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Më letë shtoj përndigja statistiket dhe materialin informuas pare se të bashkohesha një intervist me ju. Të falenderoj e bërnë edhe punën time më të letë. Ne aktualisht në Kanada regjistrojmë sot rreth 40.000 të prekur, kemi humbje jete nga këta në shifrat 2.000 pacientëve. Është vërtetur nga studimi statistikor që pjesë më e madhe e tyre ishin pacientë që kishin edhe smundje të tjera shoqëruese. Kanada si shtet, ashtu si dhe shumë shtetet tjera vepruan shpejt, u përpoqen që të izolonin komunikimet me vendet ku kishte prekshmëri të lartë, morën masa që komunikimin ndërmjet institucioneve epidemiologjike dhe niveleve të ndryshme të pushtetit lokal të ishte i drejt për drejt. Qeveria federale garantoi ndihma dhe siguroi furnizimet për ato që ishin qendrat më të prekura, që janë shtëpitë e pensionistëve, nëse do ta përkthenim në shqip, shtëpitë të moshuarve. Aty ishte një nga problematikat e para, që ndikoi që ndryshimet pas disa evenimenteve ku pati të humbje jete në një shtëpi të moshuarish në qytetin e Vancouver, që është në anën perëndimore të shtetit kanadez, ndryshuan komplet politikat në mënyrën se si u veprua më tej me të gjitha shtëpitë të moshuarve dhe qendrat sociale ku kishte pacient që qëndronin nga si pasojë smundjeve kronike dhe kërkonin kujdes të vazhdueshëm. U ndërprej komunikimi nga jashtë me këto qendra, u vendos zgjidhjen nëpërmjet komunikimit me video, audio me të afërmit. Në këtë mënyrë vërejtem që kështu pengoi zinxhiri. Nga ana tjetër, ky nuk është fakt shkencor, në fakt nuk është fakt mjekësor dhe epidemiologjik, por vrej që qeveria federale ndikoi në masa ekstremisht të dobishme, duke kontribuar me ato që quhen stimuluse financiare në çdo nivel të jetës në Kanada, për ato që ishin bizneset jetësore, të cilat vazhdojnë, janë të hapura, dhe në tjetër kohë për të gjithë ata që u detyruan që të izoloheshin duke zbatuar rregullat e izolimit social, edhe ata patën kontribut dhe ndihmën financiare qeverisë federale. Më lejoni të përmend, po ndjek rregullisht lajmet dhe vrej që komunitetet shqiptare kanë arritur dhe kanë pasur mundësi të komunikojnë me vendin mom. Nga komunitetet shqiptare në përbot, mendoj dhe e gjykoj që është fatmirësi që jemi në një shtet. Komuniteti shqiptar në Kanada ndodhet sot, besoj, në një nga shtetet që po tregon përgjegjësinë më të lartë, po angazhohet së tepërmi në luftën kundër këtij virusi dhe ka bërë të mundur që
në shkallën më të mirëmundshme të konsideroj jetën e çdo qytetarit brenda territorit kanades dhe po krijon mundësi dhe ka qenë e vazhdueshme kjo që të komunikojmë me ata që kanë ngelur jashtë shtetit kanades. Doktor Musabelliu, flitet gjithnjë më shumë, flitet shpesh për mutacionet që ka pësuar ky virus, pra COVID-19, duke u shfaqur në disa vende më agresiv, në disa të tjera më pak. Duket si një fakt apo një informacion që të frikson pamjet parë, po çfarë duhet të dimë? Nëse regjia mund të ndihmojë me disa nga imazhet që ju kërkova ndihmë për t'i paraqitur, shpresoj do ishte e thjeshtë, një foto shpjegon shumë fjalë. Po tjetër mundur, do të përdor ato imazhe që kam përcjell. Në të kundërt, do vazhdojmë komunikimin verbal. Kemi fotot në ekran. Fantastike. Nëse jam i mundur edhe do përdor imazhin e parë, për gjithë lexuesit që të tregojnë interes që të lexojnë materialin e bashkëngjitur dhe nën çdo imazh është burimi i informacionit nga kur është marrë artikulli shkencor. Fotoja që shënohet me gërmën A, kam identifikuar ato pjesë të rëndësishme që mund të përgjigjen pyetjes tuaj. Numri 2 tregon cipën e jashtme të virusit, ndërsa numri 3 tregon pjesën e brendshme të virusit. Arsyeja që u fokusova këto dy detaje është detaj i rëndësishëm shkencor. Pjesa që shënohet nga numri 3 është zinxhiri RNA-s i virusit. Fatkeqësisht çdo lloj virusi që ka zinxhir RNA-je ka mutacione të shtuara. Kjo nuk është vetëm me këtij virusi. Ndërsa ajo që lidhet me njerëzit është shigjeta që tregon numri 1, neve kemi të përbashkët kudo ku jemi në territorin gjeografik të planetit Tokë, që ajo që quhet receptori nëpërmjet cilit ky virus bën të mundur që të futet në organizmin e njeriu, fillimisht nëpërmjet traktit respirator, pastaj përdor rrugë tjera komunikimi dhe shpërndahet në organizëm, quhet një receptor që ka emrin ACE2. Ka ndryshime minimale dhe këto janë vërejtur nga studimet jo vetëm të kohëve të fundit, por të kryerave më herët që ACE2 në vende të ndryshme gjeografike. Pra, territori gjeografik i Azisë ka ndryshime minimale në të receptor, ndërsa territori gjeografik i Amerikës ka ndryshime në të receptor. Megjithatë, emruesi përbashkët mbetet i njëjtë, ky receptor është e vetmja mënyrë se si virusi komunikon për të futur në organizëm. Ndryshimet dhe arsyet që ka mutacione lidhen me zinxhirin e RNA-s të virusit. Sa herë që virusi replikohet, ka mundësinë që të bëjë gabime, çdo gabim sjell një sjellje treke virusi. Kjo shpjegohet me atë që ju e përmendni agresiviteti, kur forcat imunitare të organizmit nuk janë të përgatitura dhe nuk e kanë identifikuar më herët një virus i cili është mutant dhe ka ndryshuar. Shenjat klinike janë më të rënda, presupozohet kjo është një nga rrugët klinike. Ndryshimet ndërmjet njerëzve janë modeste, ajo që është ndryshimi në receptorin me cilin virusi komunikon dhe futet në organizëm, por vetë virusi, pas çdo replikimi, merr një pjesë nga qeliza e njeriut ku është shumuar dhe në cipën e jashtme ka gjithmonë një cipë mbështjellëse 3. Kjo bën virusin që të paraqesi gjithmonë një sulm 3, përgjithsisht gjithmonë sulm 3 në organizmin e njeriut. Nga sa po shpjegoni ju, doktor, mund ta quajmë tërësisht inteligjent apo jo, sepse paska, siç po kuptoj nga shpjegimi juaj, një aftësi për të përshtatur ndaj luftës që imuniteti jon i bën atij apo jo. Arlin, të falenderoj që bëre këtë koment. Është e kollajt biseda mes nesh nëse kuptohemi. Është e vërtet, virusi, më le të jap një detaj shkencor, ka rreth 26.000 baza të vendosura në një zinxhir në formë spirale. Tregon numri 3 me shigjet në pamjen që keni ju për publikun. 26.000 baza nuk është në një zinxhir shumë i madh dhe një individi njeriu ka 3 bilion, kuptohet diferenca kaq e madhe, por me pak baza ky virus është i mundur që të tregoj inteligjencë ekstreme. Është e vërtet, virusi po tregon inteligjencë ekstreme. Realisht, në ambientin dhe atë që quhet rezervuari i jetës përditshme e këtij virusi, që është në disa shpende, në disa kafsh, ku ky virus bashkëton në kushte krejt normale me baktere dhe me parazitë të organizmit në cilin jeton, ky ka një harmoni dhe nuk tregon shenja agresiviteti ndërmjet mikroorganizmave ka bashkëjetesë. E kundërta ndodh me njeriu, i cili nuk ka qenë në mënyrë të vazhdueshme i ekspozuar. Mikroorganizmat që ndodhen krejt normalisht në florën e njeriut nuk e pranojnë bashkëjetesën me këtë virus. Kjo është arsyeja dhe pasojat që neve jemi sot në këtë gjendje që është konflikti i forcave imunitare të organizmit ton për të mbrojtur kundrejt infeksionit virus. SARS-CoV-2, siç është thënë, është pjesë e familjeve të koronavirusit, sepse ato përbën një familje, apo jo?
Njerëzimi ndërkohë dua të dalë këtu, doktor Musabelliu, që njerëzimi është përballur me të edhe më parë. Nuk i ndihmon kjo kërkimet shkencore në gjetjen e një kure? Arlind, është saktë. Njerëzimi është përballur më herët me viruset të kësaj familje, përfshi edhe këtë virus që në këtë periudhë ka prekur, po shkojmë rreth në shifra ekstreme, vetëm në Amerikë jemi rreth gati 1 milion prekur. Është vërtet virusi 2.600.000 në rang global. Në rang global, për të cilave 1 milioni ka vetëm Amerika fatkeqësisht. Është vërtet virusi ka qenë prezent. Studimet e mëhershme u ndërprejnë, kjo lidhet me atë infekcion të vitit 2003, kur e njëjti virus nga njëjta familje infektoi të u shpërnda krejt papritur në mënyrë shumë shpejt si pasojë e shkallës lartë të infektueshmërisë dhe replikimit shumimit që pat virusi, por duhet të theksoj. Në atë periudhë studimet shkencore u ndërprejnë për faktin e thjeshtë që virusi u largua, nëse do qonim me një term shqip ngordhi, nuk arriti që të mbijetonte për shumë arsye, ndërprej mënyra e komunikimit nga njeriu tek njeriu, sepse kjo ishte mënyra se si mund të infektoheshin. Kompanitë farmaceutike dhe ato që drejtojnë sot, organizatat që drejtojnë sot institutet epidemiologjike që drejtojnë masat e vaksinimeve, vendosin që nuk do ishte arsyeshme nga ana financiare që investohej. Por studimet e kryera në atë kohë duhet të ritheksuar, po shërbejnë edhe kanë ngritur baza jashtëzakonisht të dobishme për të ndërtuar një vaksin kundrejt një virusi që i përket njëjtës familje. Meqense thash një numër më përpara, ishte numri 26.000 që janë bazat që ka ky zinxhir RNA-je, pak a shumë ngjashmëria ndërmjet këtij virusi me viruset e familjes ku bën pjesë është me ndryshime shumë të vogla në këto baza, do të thotë që kjo mund na ndihmojë dhe po jep rezultate jashtëzakonisht të mira. Në shumë vende ku po kryhen testime, aktualisht janë ndarë në 2 kategori testime dhe në secilin prej vendeve ku kryen testime, rezultatet janë jashtëzakonisht mira. Duke qenë se i përmendët, doktor, nga Anglia dhe nga Gjermania ka raportime se kanë nisur testimet klinike, po sa afër gjetjes së një vaksine jemi? Do isha treguar i kujdesshëm me dhënë një intervali kohor lidhe me vaksinën, por mund të flas me siguri për ato informacione që kemi për hapat që kemi arritur në studimin e vaksinave. Në qendra të ndryshme në shtetin kanadez, universiteti ku unë jam dhe 2 universitete të tjera, duket që hapat kanë ecur në shpejtësi marramont se nuk kemi parë hapa të tilla. Gjermania testoi në kafsh, ju kërkoj ndjes, duke përdorur testimet e mëhershme nga studimet e atyre që quhen antitrupave të individëve të prekur dhe duke bërë paralelizmin e gjetjeve ndërmjet njeriu dhe kafshës vreti që rezultatet ishin premtuese. Javën e kaluar nga komunikimet e fundit që patëm të paktën mes nesh ishte që Anglia po priste atë që quhet organi rregullator për të dhënë dritën jeshile testimeve që të kalonin në një masë më të gjerë. Shpresoj dhe uroj që rezultatet e tyre të jenë domethënëse. Rezultatet e kryera në laborator në Angli ishin të jashtëzakonshme. Do kisha dashur të isha i rezervuar, por realisht nëse ato rezultate do të vrejshin edhe në popullatën e gjerë, fillimisht tek ata që janë quhen vullnetarët dhe pastaj edhe në popullat, jam bindur që në atë harë kohor që pak a shumë pjesë më madhe shkencëtarëve po planifikojnë rreth 1 viti, ne do kemi të vaksinën të mesnesh. Tek ne, por edhe në shumë vende të tjera kanë nisur lehtësimi i masave izoluese dhe në një farë mënyre na duhet të mësohemi që të bashkëjetojmë me koronavirusin, të paktën nga autoritetet ato të shëndetësisë, kjo po jepet si këshill. Po sa i mund bëhet një person pas prekjes nga koronavirusi, doktor? Arlin, nëse më ndihmoni edhe një herë me imazhin e parë do t'ju falenderoj jashtë. Po kolegët në regji ju dëgjojnë, besoj për pak e kemi në ekran. Ajo që na shqetëson lidhe me këtë virus është për ritheksojmë mutacionet. Mutacionet kufizojnë imunitetin e gjerë dhe kufizojnë mundësinë që individi të ketë mbrojtje ndaj çdo forme që ky virus ndryshohet. Duhet të them këtë. Shigjeta numër 2 tregon disa tentakula që ka virusi në pjesën e tij të jashtme. Këto ndryshojnë në mënyrë të vazhdueshme sa herë që virusi ka një mutacion. Nëse ky virus që pati mutacion ka ndryshuar atë që identifikon shigjeta me numrin 2, neve kur infektohemi me këtë virus krijohet një barrierë mbrojtëse nga
nga vetë forcat imunitare të individit infektuar. Kjo është e përkohshme, por shërben. Problemi qëndron që shërben vetëm për atë virus që e infektoi, pra brenda familjes së koronavirusit 19, shërben për një grup dhe një kategori shumë të vogël, ato që do kenë të njëjtën formë në cipën e tyre të jashtëm të këtyre tentakuleve. Nëse ne ruajmë masat e izolimit, distancimit social i kërkojnë dijes, neve po lvizim nga izolimi në distancim social, çka po kryhet në pjesë më të madhe të Europës, sipas atyre lajmeve që marrim, kjo po do të ndodhë gradualisht edhe në Kanada dhe në Amerikë. Nëse ne do të jemi të mundur të respektojmë masat e higjienës, ato çka ju i afishuat para se të fillonte emisioni juaj, me përpikmëri, edhe do të ruajmë atë që quhet distancimi social në komunikimet me njëri tjetrin, ne mund të krijojmë mundësinë që imuniteti i organizmit të forcohet, të pengojmë shumëfishimin dhe krijimin e mutacioneve më tej të këtij virusi. Në këtë mënyrë, organizmi i njeriut dhe njeriu në pozicione të ndryshme gjeografike, kudo ku është në botë, arsyeja që po i theksoj faktin pozicione gjeografike duhet të bëjmë dije që nëse një individ, sipas studimeve statistikore, kalon të paktën 7 vjet të jetës së tij në një pozicion gjeografik, ka disa ndryshime në ato që quhen forcat imunitare. Një krahasim i thjeshtë, një individ ka një tjetër forcë imunitare nëse banon në Zvicër për 7 vjet me një individ që ka banuar për 7 vjet në Pekin. Ndryshimet janë minimale, por këto ndryshime janë domethënëse kur vjen puna tek forcat imunitare. Neve mendojmë që distancimi social, respektimi me përpikmëri i këtyre masave do krijojë mundësinë që neve të kufizojmë numrin e mutacioneve të virusit, të ruajmë forcat imunitarëve të individëve, veçanërisht atyre që kanë edhe patologji të tjera shoqëruese, të mbrojmë këto individë në të njëjtën kohë krijojmë mundësi që shkenca, bashkëpunim me teknologjinë të krijojë atë mbrojtjen e përbashkët që do na mbrojë kundrejt çdo forme të këtij virusi në këtë familje që ka emrin vaksinë. Vaksina duhet ju theksoj që po bëjmë përpjekje që të mos bazohet vetëm në ndryshimet e mutacioneve të virusit. Në këtë moment neve do ishim të humbur nëse do varnim shpresat që vaksina të mbronte kundrejt mutacioneve. Po e bazojmë ndërtimin e vaksinës të paktën kudo në pjesë më të madhe të laboratoreve, do të theksoja mbi atë që është receptori që gjendet tek njeriu. Ky është pothuajse i pandryshueshëm, ndryshime modeste që nuk do ta pengonin kurse si studimin edhe përpunimin dhe përgatitjen e vaksinës. Në këtë mënyrë ne do të pengonim atë që ishte e vetmja rrugë e virusit për të futur në organizmin e njeriut. Ky është çelësi i suksesit i vaksinës. Doktor Musabelliu, unë ju falenderoj shumë, keni dhënë informacione besoj shumë të vyera edhe për shikuesit tanë. Erlin, falenderoj pa mas, bëtë edhe ju bisedën shumë thjesht. Uroj vendi mom dali sa më shpejt nga kjo situatë, shpresoj çdo ditë lajme të mira dhe me shëndet mirë për secilin nga ne dhe ju ku do ndodheni. Falenderoj dhe natën. Falenderoj. Ndërkohë të nderuar shikues, ne këtu kemi mbritur në thuajse 3 orë transmetim të drejt për drejt në këtë edicion special të Ditari të mbrëmjes, i cili po vjen në një format më të zgjeruar për javësh këtu në A2 CNN për t'i dhënë një rëndësi dhe një hapësirë të veçantë informacioneve që vërtet kanë rëndësi në të gjithë këtë situatë të pazakontë që secili prej nesh po kalon. Përpara se të ndahemi, kemi mbritur në fund. Përpara se të ndahemi, u kujtoj që të klikoni dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com për të gjetur dhe për të lexuar të gjitha zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Ju uroj një natë qetë, bashkë mirupafshim.